Mirëmëngjes. Po si jeni zgjuar? Je këtu ti? Apo se mos jam unë kështu si vazhdon. Po jo sot, se ka qenë njoftim i gabuar. Nesër dita. Sot bën gati vetë. Nesër në makinë të blinduar. Nesër jo nuk vjo. Po ku mund ta kemi komunikimin e fundit? Po ma, sot ndark. Sot ndark. Pastaj nga nesër. Po sot do të edhe nesër deri nga ora 10:11. Po, në 10 pra të bëhet parashitja. Deri në 10, kështu që mbarojmë edhe nesër edhe. Ej, shalt kap në një trafik. Pse do vish nesër këtu apo ta kemi lidhje Skype-i? Ça trafiku nesër s'ka, hapen gjithë rrugët me polici, me charter. Nesër nami. Me helikopter varin litarin te shtëpia. Lëshoje, ngrije! Nuk e si ata të urgjencave, ti militar, ndërkohë, po të jashtë jo shpirt të marrin këtu. S'ka më, një qese plastike. A ku ka litar që të lisë? Një qese plastike të këtë supermarketi. Futë një të supermarketi. Mirë, mirë, o gjatë, se vi vetë. Po s'ka që mos u lodhë. Ja më do thuj atyre, ku është vëndeja, të qojë, nëse është problem. Do ma bështi për cilën? Jo, jo, se... Me shumë këna i si, madhja. Ka rezik shumë të madhë. Pse? Po shiko, ikë që sot qo valigjet. Ti që, po, ma trego, po, jo vetëm ma trego vëndin. Qo e valigjet. Ore, pra po them, se di vëndin ti. Po vëndin se di ti. Vëndin se di, ako, po, unë aqë di, unë ku marvesh, unë që më thonë një gjë këshu sporadike tek tuk, edhe aqë marvesh. Ti, ti, ti. Po kush nuk e di vendin, ore? Mjafton dhe rrugës të pyesësh. Ashtu, a ti do mbajnë protesta, ti s'dike... Ua, prape? Ua. Pa filluar. A bashkë qik. Sërisht? A bashkë qik. Mos e nisni. Mos filloni. Po si kur tjetë ndryshe. Po kjo, gjdo kjo këtu. Nëzire ni. Jo, ata jemi ne të dy. Ata jemi ne. Dalës dhe tisi. Në shkosh mangajri. Mos në qmen një vajzën. Shpëtomani, shpëtomani. Ditën e dytë, për mbi tepë. Në të gjithë të ftuari që e kanë kënduar. A, ty s'disko. Në dëgjojmë në variante nga më të ndryshme. Po. Po. E unë tak e dëgjoj, jam buz pishinës duke pirë kafe. Po da. Po mund t'jesh dhe brënda në pishinë, se thonë që dhe jetë. Buz pishinës. Zdo doj t'ja di pishina për temperaturat ullëta. Do jo, ajo do rritë, do shikojë, do hy njeri. A, me ngojët brëndës për të udhëm? Po. Që shumë mund të shkosh të bësh një shoqërim? Një shoqërim, po. Ja, bëjmë shoqërimin. Shoqërus, ja përët një asit. Bëjmë shoqërimin, lere ti pashtu da. Po, normal e shtyun këtë më këshin dhe i. O, zot, diskutimin me, do me të thënë, nga një anë njerëzit, shikojës të zgjohëm më zënë, po presin të hanën me pat durim. Se dherë të njemi me regjistrim. Se edhe të shtunën mund të thonë që, ha, mos e jam më mbra, pa ja se mund të hyjavën e dyrë të ndepo. Të hanë, është e vërtet, apo së është e vërtet? Do shkëmë nëse nga hana dojë me regjistrim apo live. Mendoj që duhet pritur deri të shtunën tjetër. Se mund të hyjë me vënes. Mund të hyjë të martën. Po përse ka trafiku. Nga këto lojrat kështu. Mund të hyjë të martën. Ku merët vesh. Këta të televizionet e qasë bëjnë këta. Që janë këta televizionet. Kujtë dje se si ju ndajnë. Jo, a borat ka dhe një top këtu zemër. Kam një shqipësim, një top këtopi, këtopi. Të pas ka ndryshuar mikrofoni sot. Bora, kujdes mikrofoni. Po, a madhë. Kam ajo, i kam dhe në valorin tim. Kam mikrofonin tim tajnë. Jo, ajo është. E ka këtu. E, u, tani dhe ti orej tani. Mësuar me terminologjin. Orej. Orej, ku jetë orej tani? Ne po flasë jam. Kemi bërë prova teknike. Po, e marru nga shpia. Po, supi kujdes mikrofonin. Ti madhje vjen dhe përgatitur se ti vë dhe... Po, dhe kapuqin. Po, kapuqin. E mban ngroht. E mban ngroht. Po, dhe pse të kesh ftohtë e ziu? Është në vendi që s'duhet të kesh ftohtë. Se jemi dhe në ditë të ftohtë atë janari. A, ky janari. Por që ka qelluar më i nxehtë se kurr. Sot un po pres që të pushoj telefonin së rëni. E më të pushoj o borë dhe bëj dhe pak durim.
Flasi këtë gjanëmi, se kam që para vitit rrimi që mere me të morgë. Ka mund, dhe të mere me ty. Gati të më pysin dhe goca të njësë. A më doje që në filim, do më pranosht tani kështu si që jam. Më të dua si që. Edhe të thashi, kujdes se jam e vështirë. Po. Jo, jo. Kujdes se të bëj lëmsh. Më thash do rezikoj se më përqenë rezikë. Shikon, po, bukur ama. Bukur si aventur. Po, më përqenë shumë. Një aventur që do zgjasë. Do zgjasë, po, po. Vazhde me video. Do zgjasë dhe sa në ngrohet kohë. Po, do zgjasë për 100 ditë dhe? E më tej. Plus. Edhe plus. Edhe gati 10 muaj. 100 ditë e më tej. Njësoj bare me sezonin, korrik. Prandaj po them. Fiks jemi. Do e mbyllim njësoj, ne do shpallim fituesin. Ndjekim videot virale se i bëm. Ndjekim, ndjekim. U shtrënguam. U shtrënguam. Ore, Kali. Ore, Babi. O, Nëna. Igore, ti rënja. Jargon tjetër, o, Laro. Tjore. La bëria më mek mua. Miu. Dolla. Faktikisht, të temë drejtën kemi shumë. Kemi o Tole, o Derman, o të sporë, mua që mu qepe, Derziu. Mua. Kemi shumë. Kemi Hëngësha Drekëto. Kemi. Ja, fix, ja. Si u zhjove sot? Ja. Do të bëjmë si... Sa ashtu bëni ju goca se u knaqet shumë. Ashtu bëni kur dikush më ndoti për qefoj. Po kjo njërës. Bravo. E, minus 30 grad, ne minus 1 dhe... Minus 1 veshim 3 gjupa. Këtë del me kokë lagur. Sa bugur, a? Si pe me viti të ri. Të flesh me njeri unë që do përmirëson gjumin dhe redukton stresin. Ndërko, njeri unë që do. Si ka shkëve me vjemë. Plot ndërko po është do tjetë. A i shkreti që me ndoj për atë? Po, i shkreti. I shkreti. Asgjë, ma dje i këtë orizin në tapë. Kërko, kare, kërko, po. Më kujton 14 vjeç dëndër. Dhe skenën me supën. U hajta i shtja, sa jo nuk e hashë. Shumë i thatë këj pilafi jëtë. Jënë gjithë proteinat. Më hirë gjithë proteinat se nuk më ngele të atrin. Qëlloj, ashtu. Jënë gjithë vete e gjithë proteinat. Op, mishin. Fileto pule. Po, fileto pule. Ka lezet. Po. Po ti për shëmbull, këshu vepron me filetot? Po. Se ishte të dhe shpegimin në ndjekësve të vetje. Qa ha? Po, po. Qa bë? Pull me pilaf. Qa ha, pull me pilaf.
Jo, përgjigje sakt. Pulë me fileto. Pulë me fileto. Tituj, tituj. Bo, që o dili ashtë? Tani, ledioni zuri vëndin, Arbana Osmani reagon për herë të parë. Çfarë ka thënë Arbana? Po nuk është se ka reaguar për ledionin, eksaktësisht, ose për keq për Big Brotherin, tek flasim gjithmonë lidhur me këtë artikull. Po ka thënë që ku ka gjë që më largon mua nga televizioni kaq shpejt? Do më shihni së shpejti, ka thënë. Në një program televiziv. Është artikull tjetër ai? Është artikull tjetër ai që ke parë ti. Po, po. Këtu e kanë shkruar titullin që ti jeti lezetshëm që ta marr unë. Por do të shitur. Për ta shitur. Por në vërtet ti je që ka kthyer përgjigje një komentuese. Do jetë sërish në Top Media me një emision tjetër. Ashtu ë? Po, pse nuk e ka heq fare Topi këtë? Jo, jo. E imagjinonte atë diku tjetër për shembull. Te të vëshoja. Jo. Po Alketa u bë kështu si edhe ai ajo deklarata Alketës mori një lloj vëmendje, le të themi, që t'isha një herë bashkë me Arbanën. Po, po, po ta vini re ajo ishte, unë kam podcastin tim, por nuk do ta marr Arbanën. Po ta pi Arbana, le të më marrë mua dhe një gati të shkoj. Po, dhe ta marr prapë Arbanën te imi, pas të marrë Arbanën. Sepse një ditë kishim përpyetin që do donim të shikonim në një podcast me Arbanën. Po, nëse do të bëj Arbana një podcast patjetër. Ndërkohë që ajo ka bër podcastin dhe duhet ta marri, sipas kërkesës që i bën fansat. Thotë që jo, do të ketë Arbana dhe të më ftoj mua. Dhe në të shkoj kjo e ftuar. Jo tjetë kjo që i ftoj. Se jo, po merë dhe të vi. Po. Po zmerë dhe të vi. Ato pjata që mësolli nusi asaj, të do të qoj dhe unë. Bravo, dhe që gjysmat. Hajtë të një fillojmë abitin e Remzi Osmanit me shkëndijet. Po me qëfar programi mund të dalë Arbana për shëmull në transmetim? Qa me ndonë juve që për shumë, që mund tjetë një program me cilin mund dali Arbana të shmën të transmitim? Po mund tjene dhe projektet të cilat ajo i ka patur më përpa. Dhe nuk me ndoj që do të rikëtet, ka pas, duat të bëjtë lundur? Po. Nuk me ndoj që do tjetë, do tjetë një gjë tjetër. Dhe jetë një gjere? Po. Ti që të gjditi? Gjithmonë që të zdi kjo motra. Jo, ajo thot nuk me ndoj. Nuk me ndoj. Po tha nuk me ndoj, ajo do thot që... Do të thot që nuk e ka 100% të sigur, po ka qëtë që ka digjuar diska. Një ide nga vetja. Shumë sakt, du më thënë, unë e kam si informacion, por për shumë dhe të mua është... Po pra, të po thonë në gjithë. Është një hipotezë ngritë. Po do tjetë. Shumë mirë, shumë mirë. Falem derit. Titulli tjetër. Bësi kurse gjoba. E sigurt në kratë tu, Luizi dhe Kiara emocionojnë me dedikimet kushtuar njëri tjetrit. Po kur të kap shtazënjet, kap në qift, apo nuk të kap? Të kap familjarisht. Janë të dy shtazënjet. Melankolia të kap, po në qift. Kret njëri tjetër, thot Luizi, jam kur i këndoj Kjaritës. Po mi shë e dhe gjëzovet, se në isha kitarës. Ja, Kjaritës, kitarës. Marja që ima kompanja, kërën të kanë të mi kancion. Me gjitha të duket si kur janë bërë të dy shumë të ndjeshë, ma? Shumë. Po pra, po. Po i ka shtatë të një ato. Shiko posti. Në qëfar mua i fillojnë këto? Jo, jo. Kemi qiko. Në të muaj parë, dytë joj. Nuk ka shantë drejtë fundit. Nuk ka shantë. Do të ambash me të njëra drejtë fundit. Se... Jo, po, Djek ishte nxjerrë gjithashtu dhe foto duke puthur barkun e Kiarës, duke i kënduar, jo, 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 pritë la, pritë. Kashtë e kishe me muar e ki. Lërë ta përfundoj këtë sensin e mendimit, jo me ty e dashur, jo. Si mund ta ke me ty unë, që a thua ti? Ta shkush më puthi barkun dhe zdi që, pas kam që në deur. Jo, jo, jemi në tjetër vënd, jemi të titulli akoma. Tjetër vënd. Në kokë. Jemi në tjetër vëndë. Në veshka. Te bali, te bali, te bali. Jo, kemi këtu. Te bali. E si shpo thoja. Po thoja? Ishte edhe duke i puthur barkun e duke i kënduar fëmijës. Është tipike, është tipike. Pa. Qa muaj ndodhë kjo bërë? Jo, është tipike. Nga muaj, se ajo bëri dhe këtë kuicin, sa muaj që janë për publikun, për audiencën e saj. Po tani që do bëjmë, ne dajgjim këtë? Nga i shtati e mrapa. Nga i shtati e mrapa.
Do të thotë nga 7-8. Nga i pari deki 7-i duhet fillojmë të mësojmë të këndojmë. Po, po. Po mirë. Po ti? Po. Mjafton do të të marrin si profesor. Po merr mua, jo, po merr mua të këndoj, kështu edhe bëjmë një deal. Ti kanë shkuar burrat edhe gratë që presin të bëjmë me fëmijë nga muaji 3, 4, 5, 6, 4 muaj mjaftojnë. Mjaftojnë. Për të mësuar diçka, çoc, të dy gjëra të tua. Është një gjë sa për. Patjetër. Maria Cimoj kompani. Titulli tjetër. O, zot. 6 shenjat e horoskopit që do të gjejnë dashurin këtë vit. Binjakët, gaforja, virgjeresha, akrepi, britsjapi dhe peshqit. Një sekond, urime. Sa është data sot? 11. Gaforët sot në 11 kishin gjëra të rëndësishme për jetën. Kush e tha këtë? Kejsi, po. Tha që në datën 11 gaforët do të kenë një njohje të re, një lidhje, një gjë. Edhe do gjeni dashurin këtë vit. Për tani? Po, po, pritë se s'ka nisur se 7-18. 11 janar, mos ishte për 11 shkurt, 11 mars, 11 prill. Jo 11 shtatorin. Ne në 11 shtator kemi nisur emisionin, sot është 11 janar. 11, o, sa bukur urime. Sa u bëm si përfundim? 4 muaj. Nuk jemi tek ajo faza e këngës, ë? Jo, do të kalojmë nga shkurti është fikse. Jemi 4 muaj, jo, jo, kemi filluar fazën e këngës tani. 4 muaj jemi. Jemi 4 muaj. Po, s'fillon kënga 4 muaj. Po, pra, është kursi 4 muaj. Po ky e kanë në sensin e kursit, ne kemi në tjetër gjë. Po, sa unë e shoh nga ana profesionale, e diti. Ska që vazhdo ti, vazhdo në këndvështrimet e mia. Bën ulje ti për këtë raste? Bëj patjetër, sidomos për raste që i njoh. Sidomos për raste që i njoh. A. Bëj ulje patjetër. Do të mendosh që fëmia do të dalë pastaj muzikan. E do vi prapë te ty. Dhe kur të pyesin rreth ku ti gjan ky fëmijë, nëse ju s'keni ndonjë këngëtar i gjerej, profesor se ke bërë kurs. E mësoj që në barkë e mësoj. Bërë kurs. Re muzikantit nuk e njeh ti. Re këngëtari. Gjithsesi, domethën, ju urojm fat gjithë atyre që nga dita e sotme do gjejnë dashurinë dhe këtë vit. Ne nuk kemi këtu se ne kemi gjetur. Do gjej virgjëresha dashurinë këtë vit. Po e thanë korrik virgjëresha. Po. Korrigusht, në verë, më në verë, kur vinë... Më në fund, virgjëresha. Ta gjejmë në fund, se nga të shmënë, ka një jetë. Duke të për virgjëresha, zdo korrigusht, po, zdo viti, gjenë dashurinë. Po, vinë gjithë. Gjenë pare dhe gjindë. Që janë jashtë, vinë Shqipëri. Nga të periudhë. Gjithmonë virgjëresha është e vëndi. Dhe fillon prap nga fillimi. Më pëlqeu kjo krahasimi që bët ju, goca. Ishte i bukur titulli tjetër. Do të riformatoj vete, tha Kejsi virgjëresh. Asani. Premtimi i Asanit u shënoi të gjitha ekipeve në Europian. O, ju shënon nga një gol ky? Po, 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 nga një gol ka thënë Asani që dhe shënoi të gjithë. Po. E të gjithë me zorë presin tashmë që të fillojnë ndeshjet e Europianet edhe Shqipëria që hapë me datë 15 qershor me Italinë. Me Italinë, po. Bo, bo, bo. Me datë 15 qershor. Është ndeshja e parë që ne kemi me Italinë. E kapim. Ama. Ne e shikojmë në le të madh. Po. E kapte edhe. Po. Jo, po. Besoj deri atëherë motër. Po. Jo, jo. Po s'pon të rëndeshje brënda se të shikë. A, bukur, mirë. Të shikë platforma. Duhet një. Morëm vesh. Duhet një. Gjithë se si, do më thëmë, duhet parë, se është premtim shumë i fort, kjo që ka dhënë Asani. Unë shpresoj që të mbaj këtë premtim edhe të dali kjo fjale Asanit. Do të mbaj, pa shpresim. Shpresojmë të gjithë që të mbaj, pa tjetër, asë diskutohet. Por shumë vështirë. Nëse të them pjesën tjetër, po nëse si dalin këtyre premtimet, që bëjnë ta? Jo, ora, jo. Do të mbaj premtimin a e. Nuk i ikën mi nga fusha. Nuk i ikën. Do bëj gol pas këtij mbaruar. Do dalin gjithë do të fusi sot në rrugë. Po çfarë të doj ai? Nuk del Asani. Gjumot. Ço çdi? Po gjumot të nga golat të thaj. Do bëjmë një rrugë Gjermanie për ndeshjet. Po patjetër që do ta bëj. Bashkë me Florin Tomaz, ai është më gatitur. Po ai atë do avon para nes, ai njeh gjithë atje. Ai do na blej biletat. Jo, ai ka, ai është djalë më mend, i ka mbledhur lekët për biletën e vet. Po. Po po do mbledhet për ne. Po si po s'ka ditur të marrë një tjetër për donë e në që... Ana do, sa i vetë na do. Për i pjusë në dorizë. Sa e du të di. Tregona, tregona. Në ndryqo. Po, titulli tjetër. Dhe ne, kur ecim gjithë bashkë.
Priti sa të mbushte moshën, Sadio Mane martohet me një 18 vjeçare. Nëse ka Mane ora, çka ka zamirin këtu? Sadio Mane më burë, që sa me Mane? Jo, Mane, Mane. Nuk është Mane, nuk është nga fisi, nuk është nga këta tanët. Mos është nga këta ora? Jo, jo, nuk është nga këta tanët, jo. Është nga Senegali. Ti jetë nga përmeti, kështë edhe Bledi Mane nga... Bledi... Nuk e di, tani ju... Edhe nga Korça. Nuk më gjanë shumë si përmetar me thëndri. Po mund t'jede Korçar. Jo, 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 jo. Më t'jede një disë, ku shë kap, Erseka. Diku aty. Bilisht. Jo, jo, është ose Leskovik, ose Ersek. Më disë. Leskovik o guri thacë. Vazhdojnë, postaj. Po. Sa të mblani ke gratë. Po shiko, është një detaj shumë e rëndësishëm të që po e umbim. Dhe ka. Që ndronë dhe është ka Leskoviku. E pra, e shikon? Po është dhe një detaj të një rëndësishëm që po e umbim. Jo. Kur i bie tjetë dashuruar e që e ka pritur dhe e sëtë mbushte 18 për martes? Një muaj para. Më që rëndësi ka, jo do thua është ishte e vogël ajo. Paj nuk e ka nga të smuar. Jo. Vetëm e ka parë, e ka studiuar, e ka vëzhguar. A i ka qenë gjithkos me pashaport në dorë. Kur është dita, në basë orë 12. Sot kaloi, kaloi ora 12, 18. Po do ditë më djetë orë, oke. Në torë do ndajmë ditë në dasë, më djetë orë do martohemi dhe vështë dhe njëtë. Po, djetë orë fix mas orë 12? Po. Me të shpisë. Me të shpisë. Po, këj Maneja. Maneja. Sa vjetë që është? Êshtë 30 vjeçarë. A, më mirë. 12 vjetë diferencë. Pa ja, se shumë. I dy meqe rritë. Nuk është shumë. Ne kemi parë 25. Po. Po. Spasë. 25 me 18, thua? Jo, jo, 25 diferent. 25 diferent. Ndarja mes. Po. Kemi përqarë qëtë qëtë. Një 25 vjeqare me një 70 vjeqare, për shumë bukë. O, si asë kemi parë pëllore titulli tjetër. Edhe e tjetër dhe 100 vjeqë, pas të e kuj e 70 i varë, sa ndijem. O. Shpërthen Muslim, Muslim Murizi. Debutetët janë vemje, nuk jam leck këpuce që të presë për një karige të qelbur në kuvend. Dhe Murizi në fakt mbahet për të deklaratat e ti të drejt për drejta, për shpërthimet, për pa. Êshtë nga ato natyrat që në fakt kur është iftuar, ku do që tjetë iftuar, ka një loj revolte gjithmonë që mjafton që ti bësh 2-3 pytje dhe i den revolte në mërë. Edhe në gjithonë e shikoj me e ka se është i ullur në karige dhe ri, apo? E ka të lindur. Si ndo kjo revolt e këti? A ka revolt? Jo, po të ngrijet në këm, po të jetë një zyrë. A ka revolt? I sistemuar, i... A ka revolt? Po, a i nuk i ka provuar, ndoshta këtë... Unë kam parë edhe moderatorë që i kanë tanë që mundon, në klasin pak me... Po këshu e kam vetë, po së... Vetë, që ati bëjë? Po më del vetë, ka një loj grinde. Po që ka qenë deklarat në fakt, që normalisht ka qenë e forcë dhe vetë fjallet që ka përdorë, nuk përse atë fjallet ishtë leta. Nuk jam leckë këpucet të presë për një karinë të qelbur. Dhe ka futur të gjithë deputetet në të njëtin vënd. Pra, deputetet janë vemje, ka thëmë, për të gjithë së bashku. Nuk përse ka bërë diferencime. Tani këtë se dilë. Deputetet, ata janë. Ata janë. Se nuk ka thënë, ne jemi. Ne jemi. Ne deputetet jemi veme. Jo, se së bënë sens. Deputetet janë. Nuk ka asë... Ishtë drejtuar atyre. Kështu duket më poetike. E ka iqë nga vetja dhe ka thënë banit. Rrimë mirë. Rrimë mirë. Qëndronë, qëndronë, quhet. Vazhdoj, me cënë të tjetërin. Mbaruam. Mbaruam? Pa, pa, më duket se mbaruam. Si mba mund të mërë bërë. Qa thua bë unë sa heqë unë për të bërë ato? Sa heqë? Kalvare të tërë e që kaloj unë për të bërë. Sa heqë? Sa heqë? Sa heqë? Dhe më të të të. Shumë heqë. Dukesh, dukesh, rejse. Qa se heqë? Sot je bërë shumë. Je bërë si vogël, si një dorë je bërë sot. Jam bërë si i vobek. Jo, jo. I vogël, thash. I vogël. Ne nuk ja themi dhe ditën që nëse themi dhe vetë. E them vetë, po e them, unë së umësova tani duke ma thënë juve. Se si duke tani, duke që si kur se komplimentojmë. Po, i mungon një gjë. Po, se qka një gjë që vëshani pak që se kam nevoj. Më mungon diçka që... Më ngrini morali. Më mungon diçka që me heqë humorin, dhe më dhënë. Po, ma thatë ju këtë,
Të ngritë tumori direkt, u ngrit tani po. Ta themi pastaj. Pas horoskopit. Pas horoskopit, po. Po pas pasi edhe Borat na ketë bërë një rezume. Po Bora e ka bërë rezume pas horoskopit. Po atëre, po se tani nuk do bëj rezume. Po çfarë do të bësh ti tani? Opa. Isha këtu për pa. Tani do të prezentojmë disa nga të ftuar. Jepi dashur. Dhe do ta nisim me një të ftuar e cila na tregoi një problematik vërtet shumë të rëndësishme që është kohët e fundit me fëmijët e vegjël. Dhe këtu bëhemi shumë serioz pastaj sepse themi që momenti që marrin vesh dhe dalin qarkullojnë lajme që kanë filluar që të ketë një lloj rritje të frikshme të moshës së fëmijëve që shkojnë tek logopedët dhe zyrat e logopedisë ose mjekët e logoped kanë orare të pafundme me këta fëmijë. Ka prindër që refuzojnë që fëmijët i çojnë që në fillimet e problemeve të tyre duke mos e pranuar problemin. Duke mos e pranuar problemin. Mos pranimin e problemit çon në agravim të situatës. Momenti që agravon situatën, pas nuk gjen vende për ta çuar te logopedi dhe për ta ndjekur vazhdimisht dhe përgjithë problemin. Shumë vonë për zgjidhjen e problemit. Po. Përse po ndos kjo gjë në Shqipëri? Si ka mundësi që fëmijët tashmë ose prindrit po e drejtojnë fëmijët tek logopedi? Çfarë po ndos me këta fëmijë? Përse vjen vonesa në të folur ose problemet në të folur? Edhe pse duket sikur ky numër është në rritje. Po, është, po. Çdo vit e çdo vit. Po këtë vit thuhet, këtë vit të paktën dhe sipas lajmeve dhe raporteve që kanë dalë, thuhet që këtë vit, le të them në një farë mënyrë për fatkeq, po thyet një lloj rekordi në të gjitha raportimet që janë bërë sipas logopedëve. Por më konkretisht do na flasi ajo sot logopedja Sibora Grifi Selimi, e cila do na tregojë se pse ndodh ky zhvillim i vonuar tek fëmijët, kjo rritje kohët e fundit dhe kur është momenti për ta kapur fëmijën në kohë dhe për të drejtuar drejt specialistëve. Shumë prindër mbase madje drejtohen edhe tek ne për që japim kurse instrumenti ose kurse kante, sepse shpeshherë fëmijët kanë probleme në komunikim, kanë zhvillim të vonuar për sa i përket të folurit, edhe i këshillohet edhe kjo pjesa tjetër që të merren me muzikë, të merren me një instrument, të merren me kanto ose mbase, po janë dhe ata të tjerët që mbase i ka ardhur pjesa e të folurit, por kanë probleme në të shprehurit të saktë të gjërave, pra han fjalë. Është rast që ne kemi ndeshur shumë shpesh edhe ne, kështu që është një rast që duhet trajtuar patjetër. Po do të thënë që gjë ka më e gjerë se sa mund ta mendonim. Nuk është vetëm në sensin e një logopedi, por edhe tek pjesa tjetër. Se di, mua personalisht më duket një nga problematikat më të mëdha. Për momentin ditën e sotme, sepse ndodh pastaj që ka orare kaq shumë të zëna nga fëmijët, do thotë logjikisht është rritur numri. Është rritur numri, pa diskutim është rritur numri, sepse duhet të jetë shumë e tmerrshme. Gjithsesi vjen vetë eksperti që na e shpjegon në studio dhe na kthjellon rreth kësaj situate. Do t'japim dhe informacione nëse dikush do e dëgjohet dhe mund të marrë indicje për ta çuar fëmijën në një vizitë ose një konsultë të paktën, bëni mirë që problemi duhet pranohet që në fillim që të gjetë ndetë zgjidhja sa më herët. Më pas do të vazhdojmë me një vajzë shumë të vogël e cila ka tërhequr vëmendjen e turistëve, e medias, e rrjeteve sociale. Ajo është quajtur ndryshe si shtojzovallja e malit tomorit ose zonës atje, sepse me tingujt e pianos, ajo edhe duke parë edhe malet edhe atë ambient. Natyrën aty, po. Ambienta është shumë e bukur atë natyrë. Ka thithur njerëz për ta vizituar të gjithë. Duket shumë interesante kjo gjë. Po, edhe emrin e ka shumë të veçantë. Ujana Musabelliu. Dhe Ujana sot na vjen në studio për të na treguar se si ka nisur ndoshta edhe pjesa e talentit të saj, kanë çuar prindrit, por edhe kjo lloj fame, le të themi, sepse ajo është bërë shkak për tërheqjen e turistëve për të vizituar atë zonë. Do ta kemi vetëm pas pak. Më pas do të kemi, kjo është një nga ato historitë e veçanta, se si një njeri pasionet, si për shumë, ka njerëz që mund bajnë kafshë të ndryshme në shtëpi. Bajnë qenush, mace. Qenë, mace është mëse e zakonshme. Po, bajnë brejtës, bajnë gjarprinj, ka njerëz që bajnë derkuc në djenin time, edhe në shtëpi. Po, lepuj. Por, iftuar që të kemi ne, dhe në sot me mbam pëllumba, nga 50 të tjilë që ka, ka 4 të instruktuar. Mirë, me gjithë atë fenomenin mbajtjes së pëllumbave njihet në Shqipëri. Po, tironësit njerë i ka. Po, pikërisht, por si instruktojnë, këta jam shumë kurioze. Dhe profesi instruktojnë, që kanë të veçantë këta, dhe përse a i ka zjetu që të mos i shesë kur vlerë atyre është ka shumë e lartë.
Vetëm 5.000 euro një pëllumb. 5.000 euro një pëllumb i instruktuar. Po mos të gjë. Edhe nuk mos ta shes. Po, se do na i thotë Sonja Rapi pas pak, që është trajnues pëllumbash, ajt na tregoi se ku qëndron sekreti i gjithë kësaj, do në kërkese edhe të mbash zogjë se pëllumba në kusht të shtëpisë dhe të zgjedhësh që disa nga ata të instruktosh për çfarë, çfarë din ata, që se din ata tjerët. Mos të harojmë që pëllumbat dikur për shembull janë përdorur për të dërguar letra, mesazhe dashurie, po, te këmba. Po, po. Kështu që është i vjetër pëllumbi në këtë histori. Ka bërë të pëllumbi në historinë e njerëzimit. Imagjino Soni që nuk është vajzë pëllumbi. Do me dhe në macet edhe qenë po i mbajmë kotë. Kotë. Do me dhe në bajmë pëllumba. Jam shumë kurios që farë mund të bëjë një pëllumbi instruktuar, pra të shfarë egzaktisht. Të qonë një... Po këtë të dashë për parë parë parë. Jam shumë kurios. Po, të ka humbur telefonit të përshumë që të ta shpikë në bërë. Më humbi telefonit. Po, merë një copë letër ti, këshu. Pëllumbi instruktuar që e ke blerë, ja je për thua që... Ma qote rruga për shumë. Ja lidhë të këmba. Të këmba, pra. Po du të ja lidhësht edhe bukur. Po i kam su dhe me GPS, i kam suar dhe hartën, besoj. Tani, më falë pak, sa që po thamë, që është një instruktuar. Po pra, po hartat, si ja kam suar, ato tani, du t'i di që tani, unë nuk presë do të më dhejë sa të visoni. Okej, unë e du tani, për kërko për si bani. Thjeshtë, ne nuk kemi eksperiencë me plumba, do për qenë të tregohë motra jote, për plumba do presin sonin. Taksira, do presi qiqi. Do pres, mirë, si doni uve. Mosu mërzit. Po presim. Me që të dje atë e kishtë zënë trafiku, sot, bëse do e t'njësur që ta një dhe do vi, do e kapi orarin. Madonna Shqiptare, vjen pas pak, në fund të pjesës, në fund të emisionit, për të nga të reguar për jetën e saj dhe qëndrimin në Tiran, rikëthimin në muzikë dhe përse tashmëja ka filluar me muzikën populore tironëse, se bëshpunim me gjithashtu. Ka është dhe prezentojmë se, do të prezentojmë sërish Madonën, sa po të dalin nga trafiku, sa po të konfirmojnë. Sa po të kemi në studio. Sa do ikim e makinë të marrë në vendi. Dhe në fund është a i pëste. Shefi. Shef Krenari. Pa të diskutim, se po më ndoshat të lexoje se çfarë ka sot, por shë këtë e alem rejt. Lazanja me kërpudha, mishë të grirë dhe bechamel. Me kërpudha. Është recetë shumë e mirë. Lazanja ti preferoni ju? Po, unë jo, mos jam e djetë, për shbën palestrë, mundohet të hajë mirë, po... Hashën deqëm edhe, kajsh, okej. Po ti e dashër? Po, ajo... Ose nga më të mirë. Për droj dashër. Ajo nuk është me djetë, ti e me djetë? Jo, nuk që e djetë, ajo që e të regjimë shimorë. Po je me regjimë shimorë, se unë për shumë vetëm pizza duke ngrëmë. Gjithmonë. Je gjithmonë. Gjithmonë. Bravo. Edhe të lutem. I'm so proud of you. A ka një këshu një... Do bëm një kodë komunikimi. Unë personalisht kam një dhe problemi shumë math me këtë i dashur e dashur. E kam të me, më duket si kur... Po unë të tregoj dashurit, kur të them. Mua vetëm dashuris më duket. Ashtu, ha? Mirë. Kërë më mësirë një emër, nuk është nevojë. Mirë. E lash. Këtë këshu, për i dashur. O, e dashur a i me ti. Kodë. Jo. Dhe sa këtë në krata, jo. Ashtu me ndonë për mua, ha? Po. Au, psa e rëndë kjo, po si ma thua mua në krantë. Drejt për drejt. Ashtu, ha? Po, i do gjëra drejt për drejt. A nuk të shtuje se pa pasur në një gjëtë të tjelë. Po, e vërtet, mirë e dashur, e mora mesajin. Tashme, e cimi dashur në horoskopin. Horoskopin kemi pas pak. Dashi. Kujdes nga të qënit hipokrit, ju mund të mosdoni të zhgënjeni njerëzit që takoni. Kupto se kushije dhe qëndrove vetja. Nëse të tjerët nuk ju pëlqejnë, ky është problemi tyre dhe jo juaj. Në aspektin financiar mund të kemi të reja. Demi, mund të zbuloni se dikush ju afrohet me fjalë të ashpra që mund të keni ndikim të rëndësishëm në gjendjen tuaj mendore. Kaloni pak kohë vetëm në mënyrë që t'i zgjidhni gjërat përpara se të vazhdoni dhe të bëni ndonjë lëvizje drastike. Binjakët, mund t'ju duhet të merrni një vendim të rëndësishëm sot. Konflikti sot është midis kokës dhe zemrës. Mos e konfuzoni zgjedhjet tuaja në vetëm dy. Gjithmonë ka kompromise, mjafton të tregoni zgjuarsinë e duhur. Gaforia, ndërsa bëni një hap tjetër sot, mund të kuptoni se ka një pjesë të madhe të malit që nuk e kishit llogaritur më parë. Ndoshta kjo pjesë e pjerrit e ngjitjes nuk ishte e dukshme. Planifikoni strategjinë tuaj hap pas hapi. Luani, mundoni të mos i analizoni më shumë veprimet tuaja, nëse vazhdoni të veçoni çdo aspekt, nuk do të arrini askund.
Ky parim vlen edhe për emocionet tuaja, lëri një ndjenja të rrjedhin në përzemrën tuaj. Virgjëresha, veprimet tuaja mund të shkojnë kundër të menduarit tuaj racional, por kjo nuk është domosdoshmërisht një gjë e keqe. Mendimet dhe ndjenjat janë të prirura për të përplasur në mënyrë agresive ditën e sotme. Peshorja, ju mund të keni planin e përsosur, ju keni komunikuar me njerëzit e duhur, keni udhëtuar në vendet e duhura për të mbledhur të dhëna. Megjithatë, për disa arsye, sa herë që filloni të zbatoni këtë plan, hasni në vështirësi. Mos lejoni që kjo gjë t'ju pengojë në ëndrat tuaja. Akrepi, ajo që mendoni se mund të ndodhë sot është e kundërta e asaj që ndodh në të vërtetë. Mund të ndodhë që të keni një pamje të fortë mendore se si duhet vazhdojnë gjërat, por të përfundoni duke ndërmarrë një veprim krejtësisht të ndryshëm. Shigjetari, emocionet mund të turbullojnë mendimet tuaja ndërsa gjërat fillojnë të nxehen në mënyrë të fortë. Në përpjekje për të mbajtur gjërat të lehta dhe energjike, mund t'ju mungojë thelbi i situatës. Ndaluni për një minutë dhe do të gjeni zgjidhjet që kërkoni. Britsjapi, ngjarjet magjike mund të ndodhin sot në vendet më të pamundshme. Ndoshta po prisni të shihni dikë në një mjedis të caktuar, edhe nëse nuk e shihni atë atje, do të përfundoni duke u takuar në një ngjarje të veçantë dhe në një vend krejtësisht tjetër. Ujori, nëse zbuloni se nuk po mendoni domosdoshmërisht si pjesa tjetër e grupit, mos u friksoni. Në fakt, kjo është ndoshta diçka e mirë. Në aspektin financiar, nëse fokusoni në një investim, mund të merrni rezultate pozitive. Peshqit, fjalët tuaja mund të bien ashpër në veshin e dikujt sot, ndaj jini të vetëdijshëm për ndikimin që mund të keni. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që ju duhet të zbehni mesazhin tuaj me gënjeshtra për të shmangur temën e vërtetë të bisedës. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme. Jemi rikthyer në studio dhe ne diskutimin e kemi nisur patjetër sepse është një ndër temat që kohët e fundit ka filluar të bëhet shumë shqetësim, shumë problem jo vetëm për prindrit, por edhe për një pjesë të gjerë të shoqërisë. Bëhet fjalë për le të themi zhvillimin e vonuar ose vrapin drejt logopedëve, drejt ekspertëve dhe specialistëve për fëmijët e vegjël, sepse thuhet që kohët e fundit lajme të paktën qarkullojnë dhe sipas raporteve të Organizatës Botërore të Shëndetit që është rritur numri i problemeve të fëmijëve në zhvillimin, në të folur dhe jo vetëm. Dhe për këtë ne sot do të flasim me sigurisht ekspertë logopede si Bora Grifi Selimi, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jam. Është një temë që filluam të flasim sepse patjetër do kemi dëgjuar një rast në rrethin ton shoqëror apo familjar. Është e vërtet ky raport që ka nxjerrë dhe Organizata Botërore e Shëndetit që rritet numri? Fatkeqësisht, po, është e vërtet dhe nga praktika profesionale, kontakti gjatë gjithë kohës me prindër në mënyrë të vazhdueshëm, ky numër vetëm vjen për rritet. Dhe realisht, domethënë, dhe ne profesionistët jemi gjatë gjithë kohës duke diskutuar me njëri tjetrin apo hulumtuar pse po vjen një numër kaq shumë në rritje, për shkak sepse ne si ekspertë, si specialistë të fushës së zhvillimit, realisht jemi gjatë gjithë kohës duke dhënë këshilla, sidomos këshillën për sa i përket ekspozimit para ekraneve, që është një nga pikat e cila realisht po ndikon negativisht në zhvillimin e fëmijëve. Dhe jo vetëm në zhvillimin gjuhësor, në zhvillimin kognitiv, në përqendrim, në sjellje, nervozizëm të fëmijët, në problematika në gjumin, problematika me ushqyerjen. Në fakt kjo gjë edhe pse është thënë më të madhe, është trumpetuar gjithkohës larg fëmijët përsëri familjarët, prindrit e gjejnë si një lloj zgjidhjeje. E gjejnë si një lloj zgjidhje sepse telefoni realisht është shumë i bukur për fëmijët. Do të thënë, të tërheqësh dhe është tërheqës. Realisht të tërheqësh dhe bëhen brenda, futen dhe ata vetë brenda telefonit. Do të thënë, dhe i ke shumë të vështirë për të shkëputësh. Dhe ka diçka. Qose prindi e mëson fëmijën me telefon, e ka shumë të vështirë t'ia heq pastaj. Dhe një nga ajo çfarë unë vëre kur flas me mamat përgjithsisht, është pjesa që fëmijët kanë nazet në ushqim dhe çfarë bëjnë? Për të ushqyer fëmijën, do i japin telefon.
telefon përpara. Dhe kjo është thjesht një ushqyerje për çon mami e qet që fëmia hëngri, sepse është një ushqyerje mekanike. Fëmia është komplet i përqendruar në telefon përpara dhe thjesht hap gojën dhe as nuk e di se çfarë ha, as çfarë ushqimi është, as shihet. Dhe mund ta themi që dhe këtu fillon sepse janë tre procese gjatë ditës. Pastaj fëmia këtu fillon atë lidhjen e kërkon akoma më tepër se tre vaktet, duke kaluar më shumë se 2 orë para ekraneve. Ndërkohë që sipas Shoqatës Amerikane të Pediatrisë, të paktën deri në moshën 2 vjeçare, fëmia nuk duhet të ketë kontakt me ekranet. Okej, e di. Realisht un jam prind vet dhe e di që është gjë e pashmangshme sepse është televizori ndezur, është telefoni nga ana tjetër, ndoshta prindi që është i lidhur me punën, por të paktën të jetë gjatë gjithë kohës në kontroll nga prindi. Megjithatë, më fal që ta bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Që ta ndajmë pak të pjesën. Pra, një fëmijë po themi i cili nuk është i spektrit autik, por ka ngadalësi në komunikim ose vonesa në të folur njërin e tjetrin, edhe kjo gjë mund ta ndikojë? Atëherë, përsa i përket këtyre dy, ose më saktë vendosjes së një diagnoze, pa tjetër që është një rrugë gjatë që të arrihet në një përfundim konkret, sepse këtë e para njëherë mund të bëj vetëm një mjek neuropediatër infantil, apo neuropsikiatër, apo pediatër zhvillimi. Pra është kompetenca vetëm e mjekut. Dhe në momentin që mua më parashitet një problematik nga një x fëmijë, direkt pyetja parë që bëhet fëmijë, prindit vetë, është fëmija ka vështirësi vetëm në gjuhën e folur, apo është diçka që shkon për të kësaj. Dhe në gjithë se prindi zakonisht thotë, po, është vetëm gjuhë e folur. Por në momentin që ne i kemi parë rastet në konsult, në qendër, çfarë ndodh? Që problematikat janë për të gjuhës së folur thjesht prindi shqetësimin kryesor e ka të fjalët, se fëmia nuk po flet. Disa nga shenjat. Atëherë, disa nga problematikat e tjera që para se të arrijmë tek e folura, pavarësisht se unë jam logoped, apo nëse një fëmijë nuk ka kontaktin me sy, nuk reagon ndaj emrit, nëse ti i thërret disa herë dhe nuk të kthen kokën, nëse nuk përqendrohet, që të qëndroj në një aktivitet për pak minuta, në varësi të moshës. Pa tjetër në qofë se ndërveprimi social është diçka shumë e rëndësishme, që se fëmija e ka fokusin që gjithë kohës vetëm të klodra dhe nuk të jep ty si prind reagimin, ndërveprimin, të të kërkoj të futesh në loj me të. Dhe për pos këtyre janë shumë të rëndësishme gjuha e kuptuar. Gjuha e kuptuar, ose gjuha receptive që e quam ne në gjuhë profesionale, është kur ti jep një komand fëmijës dhe fëmija duhet të shkoj të bëj. Pra, i thua, hape derën, dhe presim që një fëmijë 2 vjetë të shkoj të hapi derën. Fikë dritën, të shkoj të fikë dritën. Reagime që ka, përveç pjesës të disa komandave të thjeshta, të njohë disa objekte, mere gotën, mere lugën, mere topin, sepse pa diskutim që këto janë objekte që i ka dëgjuar. Në qëfar moshë konkretisht e bën fëmija këtë gjë? Unë presë, po marë si rrasë dhe me shënë. Ta kapim, dhe rridiku flasim për ata që... Kjo mund të një print i mirë informuar që mund të vëre me detaje fëmijën, mund të shikoj këto problematika, mund të shikoj që 18 muash, mos edhe më herët. Po po marim si pik orientu se 18 muash, sepse në qofë se ti, mua më vjen në konsul një fëmijë 3 vjeqë, prindi më thot nuk flet, por ama nuk bën as këto, pa tjetër që për mua nuk është shqetësues se gjuha e folur. Sepse është rezultat të gjitha këtyre në ndërësi. Ne kemi nisur këtë bisedë dhe me të vërtetë që ne mund kemi nga 100 pyetje se cili për të bërë dhe me zi po presim që ti të... le themi këtë zhvillimin e vonuar të fëmijëve të zbërtim në detaje, pa diskutim. Por, zhvillimi i vonuar i fëmijëve, nuk mendoj që ma thua ti pastaj, nëse është paralel me shëndrimin e gjatë për para telefonit ose ekraneve, sepse mund të kemi dhe një zhvillim të vonuar dhe pa shëndruar fëmija. Pikërisht, do me thënë, ne marim faktin që problematikat e rështuar, sepse fëmijë që ndrojnë shumë gjatë për ekraneve, unë që jam në kontakt realisht me raste, qfar të ka bërë përshtypje një rast, për shumbull? Fëmijë që ka qëndruar më shumë se 6 orë për ekraneve. Më shumë se 6 orë? Po, më shumë se 6 orë gjatë ditës, që do të thotë është një kaos për fëmijën. Në me thënë, qëfar më mësoj? Kaos për ne të rriturit, jo për në fëmijë. Qëfar më mësoj fëmijën, në që fëse ndoj qëndroj? Sepse futet, është gjë gjithë kohës, ti do i thërasësh, a i do vazhdoj të qikoj kokomelon, gjë gjithë kohës, dhe nuk do i për shtëpja asë gjë tjetër, sepse vetëm ajo e tërheq. Pra në themi që kjo e vërë në një loj gjëndje shumë pasive që a i nuk ka mundësi të reagoj. Unë sugjeroj, u them prinderve, dhe në që se ty të detyron puna që t'i lesh 5 minuta, gjysëm ore,
Lëria Shqip, pse duhet tjetë ajo ideja t'ja lë anglisht? Ok, di që videot në Shqip në YouTube nuk janë kaq stërhiqse, po të paksën Lëria Shqip që fëmija t'jenë në kontakt me gjuhën që dëgjojnë gjatë gjithë ditës. Lën anglisht dhe çfarë ndodh? Ndodh që fëmija të mësojnë përmendësh fraza, mësojnë përmendësh kënga, apo vjersh që dëgjojnë, apo edhe veprime. Veprime që i shikojnë... që emitojnë nga ajo që shohin. Emitojnë, sepse sidomos... nuk bëndot me logjikë se çfarë, bëndot lidhje. Dhe thjesht e bëjnë si përsëritje veprimit që kanë parë. Më kupton, si që mund një fëmijë që nuk është ekspozuar për ekraneve, mund të imitojë veprimet tona si bravo, sepse ne kemi dëgjuar prindër të cilët thonë t'ia vendos anglisht që të mësoj fëmijë anglisht. Ndërkohë që fëmija akoma nuk ka mësuar shqipen. Pikërisht, dhe kjo gjithashtu është një problematikë më vete. Dhe përgjithsisht prindrit e kanë vështirë ta pranojnë këtë. Dhe kur ua themi ne, dhe kur ua vëm, e kanë, nuk e di, domethënë direkt ka fjalë në anglisht. Po ku i mësoj? Kur nuk jam mësoj veti, kur nuk jam mësoj babi, kur në shtëpi nuk flitet anglisht, sepse po flasim për një rast kur është rritur në një ambient një gjuhë shprave të flitet shqip, dhe anglishtën detyrimisht e kam mësuar nga ekrani. Nuk flasim për ambiente për shembull për fëmijë kur rriten në dy apo në tre gjuhë që mund të jenë jashtë, është tjetër gjë. Më kupton që të bëjmë dhe atë pjesën e diferencës që mos kemi konfuzion, por në momentin kur fëmia mëson nga ato çfarë ka dëgjuar, me siguri janë përmendësh, fëmia as nuk e di se çfarë është ajo, thjesht përsërit fjalë që i ka dëgjuar. Por dhe ky problemi tjetër që sa të vështirë mund ta kenë prindrit për ta pranuar dhe mbi të gjitha sa ja vën barrierën vetes si mos ta sjellin fëmijën në konsult në momentin e duhur. Ky është një problem tjetër si patjetër që është problem me vete. Gjithsesi, mund të them që vitet e fundit, paktën vitin e fundit është ndryshuar disi. Do të them më përpara ka qenë shumë e vështirë që ta pranonin dhe për të ardhur për një konsult, sepse e kishin realisht shumë të vështirë se mendonin që nëse fëmia do shkojë te logopedi, ka një problematik. Do të them, dhe logopedi nuk është se punon vetëm me fëmijë me çrregullime të spektrit të autizmit, kemi një spektër të gjerë ku ne punojmë me problematika, janë çrregullimet e artikulimit, janë bëlbëzimi, janë problematika të tjera të cilat ne i trajtojmë, pavarësisht se duke qenë se janë shtuar shumë si problematika, çdo gjë, frika e prindit është autizmi. Jo detyrimi është një fëmijë që nuk flet, do ketë një diagnozë që gujmë spektrit autizmit, absolutisht. Për këtë pa tjetër që duhet një vlerësim në ekip multidisciplinar, pra edhe mjeku, edhe logopedi, edhe specialistët tjerë të zhvillimit që të dalin në një përfundim konkret. Dhe gjithmonë bëhen rivlerësime për të parë realisht që vazhdojmë po e njëta situatë, si po e cëmë progresi, si po e cëmë fëmija, sa po e cëmë për para, më kupton, dhe pjesa e ndërhyrjes terapeutike nuk është diçka që zjatë shumë pak. Në raste kur kemi një diagnozë të përcaktuar, mund të marrë edhe me vite të tëra. Dhe prindrit e kanë të vështirë ta punojnë. Është rritur numri, është rritur numri i fëmijëve të cilit prindrit e kanë sjellë mbi moshën 3 vjeç, kur le të themi tashmë ne dimë nga informacionet fëmijët që janë me spektrin autik që nga mosha 1 vjeç e sipër, ne kemi mundësinë që ta diagnostikojmë dhe të shkojmë dhe ta trajtojmë problemi, le të themi se mund ta diskutojmë të tjerë. Po kur vijnë fëmijët aty dhe pse sjellim tani? Ne patjetër insistojmë për ndërhyrje të hershme. Ndërhyrje të hershme do të thotë dhe të fillojmë që 18 muash, 20 muash, nëse prindi i vëre të gjitha sinjalet e alarmit, gjë që e konfirmon dhe mjeku specialist. Jo, e ka fjalën tani në këtë periudhë ne që është rritur numri, vin vetëm sepse fëmijët janë me spektrin autik apo kanë zhvillim të vonuar në të folur apo kanë një specifik tjetër. Po, a e të po thëja, domethënë është rritur kjo pjesë informimi në krahasim me më përpara. Më përpara okay, është komshia që më thot djalim ka folur vonë, është vjera që më ka thënë që djemt janë pak më dembel se vajzat, janë gjitha mitet të cilat e tërhiqnin prindjen për të drejtuar te logopedi. Por sot jo, nuk ndodh, ka pasur raste që kanë ardhur edhe për konsult rutinë. Dhe kjo është në momentin kur kemi konsulta rutinë, realisht ne gëzohemi thjesht nga fakti që okay, ka prindër të cilët janë mirë informuar rreth problematikave që kemi rreth rrotull dhe po vinë për një konsultë rutinë. Kanë edukatën për të bërë konsultë. Patjetër, sepse nuk ka asgjë të keqe, dhe është gjëja më mirë sepse mund të ketë një këshill që unë do ja jap, ndoshta për ta ndihmuar akoma më tepër. Do të jenë të gatshëm të dëgjojnë që fëmia jot ka asnjë gjë. Do të jenë të gatshëm për këtë gjë. Edhe për të qetësuar, më kupton?
përveç kësa janë dhe problematika, apo gabime, në thonjë, sa le themi që prindrit bën që fëmija mos teci përpara, të tipit i ofrojnë çdo gjë gati, e kuptojnë se çfarë do fëmija dhe thjesht ja japin gati. Pra nuk presin derisa fëmija ta tregoj me gishtë, derisa fëmija ta marrë mamin për dorë, po flasin për një fëmijë të vogël ta marrë mamin për dorë, ta çojë te gjëja, apo nëse shisha ujit nuk është këtu përpara që të shkojë ta marrë direkt vet, po të mundohet të mendoj për zgjidhjen për të arritur shishën e ujit. Pra, domethënë, duket gjë e vogël, por nëse e marrim në tërësi sa veprimet e rutinë bën fëmia gjatë ditës, realisht bën shumë për ta stimuluar fëmijën, për të mësuar veprime të reja, për të mësuar fjalë të reja, për të zhvilluar akoma më tepër fjalorin. Dhe jo vetëm kjo, por edhe pjesa e prindërve që vëre shpesh është thjeshta ideja që fëmia ditë flasi, thuaje këtë, thuaje atë, thuaje atë, thuaje këtë. Ndërkohë që është njësoj si neve, nëse do kemi një njerëz të kuka që na thon gjatë gjithë kohës, do bësh këtë, do presion, do shkosh këtu, realisht bëhet bezdisëse dhe mërzitëse dhe çfarë do bëjë fëmia? Thjesht do tërhiqet dhe nuk do insistojë, do fillojë pastaj thjesht një konsult rutinë. Në çfarë moshe duhet ta sjellim fëmijën? Po 18 muajsh? Po. 18 muajsh mirë do ishte që të bëhet kjo konsultë rutinë. Lidhur me zhvillimin. Mund ta bëjë me pediatrin e fëmijës, sepse unë e kam vënë shpesh dhe këtë. Në unë nëse çoj djalin tim për një konsultë, okay, do thuash ti e fushës dhe ndoshta i di gjërat. Por, domethënë do doja shumë që edhe mamat kur ta çojnë për konsultë rutinë te pediatri, mos fokusohen vetëm tek pesha, gjatësia, edhe të tjera. Por ja, doktorisha këtë diskutoj edhe me mjekun. Pra, lidhur me zhvillimin që të ndalim vetë diçka tjetër, ke më ka rastisur që të ndeshem me shumë fëmijë që kanë ardhur për të mësuar instrument, për të pasur, le të themi, një lloj zhvillimi më të shpesht dhe më të shpejt të mënyrës së tyre të komunikimit, e cila shpesh herë është e pasakt në artikulim. Pra ke shumë fëmijë që në mënyrën që artikulojnë janë të paqartë. Ti nuk arrin dot të kuptosh. Ose ajo që themi ne në përditshmëri thot fjalë gjysma-gjysma. Gjysma-gjysma i thot sikur e ka, le të themi, nuk arrin dot që të artikuloj të plot fjalën. Kush është problemi këtu në këtë rast? Këtu në këtë rast është edhe pjesa e përforcimit në një farë mënyre që i bëhet prindërve kur fëmijët fillojnë të flasin. Është ajo gjuha bebes, ajo që shpesh herë vazhdon. Me përgëdhelime CCP, CCP. Dhe ne na pëlqen aq shumë sepse është realisht aq e bukur dhe aq të kënaqsh dhe në një farë forme këtu nis ajo kënaqësia që marrin fëmijët dhe vazhdojnë më tej. Ama pas moshës 2 vjeç gjysmë, 3 maksimumi, nuk duhet të jenë mbizotruese kjo gjë. Pra, pas moshës 3 vjeçare, nuk flasim më për sasi fjalori, sepse patjetër fëmia do ketë të paktën një fjalor prej 200 fjalësh, po marr një minimum, do ketë patjetër fraza dysha apo tresha. Do ketë disa pyetje të thjeshta, ku është babi, ku mami, mjafton që thjesht ketë interesin dhe të shfaqe. Dhe nuk mund të flasim më për sasi. Por këtu pastaj nisim dhe flasim për kuptueshmërinë e fjalës dhe fjalorit. Si bëra më qenë se ti e the edhe vetë, që ndodh që në intervista fillojmë diskutojmë për tema të tilla, themi o të themi edhe këtë dhe të por po nuk mbaroj. Por do doja shumë që të paktën për ata prindër që mund ta ndjekin nga shtëpia, një sugjerim në informacion ose një këshill ditën e sotme për ta përmbyllur dhe intervistën. Çfarë duhet të bëjnë ata të paktën sot me fëmijët e tyre? Çfarë mund të identifikojnë nga fëmija e vet dhe ta sjellin pranë një logopedi? Atëherë, ajo çfarë do bënin është thjesht të jenë objektiv në për pak minuta në vlerësimin e fëmijës së tyre. Pra, sepse në një herë mundohen ta justifikojnë problematikën e fëmijës. Sepse kjo ndodh vetëm për shkakun që nuk pranojnë dot që fëmia mund të ketë një vështërsi. Por nuk e dinë që duke bërë këtë gjë realisht thjesht që shmangen një ndërhyrje që do e ndihmojë fëmijën për të ardhmen e tyre. Kështu që sa më herët nëse shikojnë një problematikë sa do të vogël tek fëmia e tyre, të drejtohen te një specialist i zhvillimit për një konsult, qoftë rutinë apo edhe për zhvillimin më tej nëse është e nevojshme ndërhyrja terapeutike apo jo, për ta ndihmuar që nesër pas nesër mos të jenë duke vënë në faj veten pse nuk e çova kur ishte 2 vjeç, kur ishte 3 vjeç dhe sot që është 5, mos ndoshta është vonë.
I ku koha ka shumë shpejt, bro, po ti do na vish prapë. Do na vish prapë tjetër, kë ka na i do doja shumë që ne të flisim sa më rrallë për shkak se nisha të kishim një ulje të numrit, por jemi në këtë realitet që kështu duhet të flasim dhe të japim sa më shumë informacion. Faleminderit shumë dhe jemi prishur. Faleminderit shumë që na i sigurt ashtu. Pas pak do të jemi me një vajzë që është super talent që kështu ta ndjekësh. Dorish këtu ta ndish. Qëndroni me ne. Kjo bukuroshja nga Ujana Musabeliu që ka tërhequr vëmendjen të shqiptarëve, të turistëve, të gjithë njerëzve që kanë dëgjuar tingujt në piano të Ujanës dhe kanë thënë po shkojmë në Tomor. Se çfarë ka ndodhur, ju sigurisht nuk e dini. Fare, mua më duk sigurisht e huaj. Video. Po, të gjitha të të shumë. Mirë mëngjesi, Ana. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Tu mëngjesi nordike. Po, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Nëse ka nordik që mësoj vetëm mirë mëngjesi, mirë se ju gjeta. Po, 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 është në rregull. Jo, po, do bëjmë muhabet. Po, do bëjmë. Ta ndjekim mirë këtë video, se është shumë e bukur. Mund ta dëgjojmë gjithkohës, nuk është problem. Po të fut në një gjendje pa diskutime, të fut në një lloj gjendje shumë paqësore, shumë relax. Kjo është një video që vetë gazetari Alma Çupi ka hedhur në rrjetet sociale, sepse sigurisht që ka qenë një moment që ka bërë shumë përshtypje dhe ajo menjëherë e ka shpërndarë për publikun. Ti tashmë le të themi që kur e ke parë videon je kënaqur, ëh? Oh. E mendoj është do dilë të këshu, se që ishe. Ujana është bërë famshme të një? E bërë famshme. Si të duket vetja ta një ndryshe, apo po e njëjta? Nuk e di, di e pak më ndryshe. Si të pëlqen? Po, po. Sa motivim, sa kënaqësi merr ti në momentin që luan piano dhe mbi gjitha që tashmë ti vlerësohesh për lojën tënde në piano? Jam shumë e lumtur që të gjithë klientët dhe turistët që vinë atje në Bujtin e pëlqejnë muzikën time, e pëlqejnë mënyrën se si unë luaj në piano dhe jam shumë e lumtur. Kur ke filluar pianon ti? Kam një vit e pak. Një vit e pak dhe bëj kaq mirë, profesor. Po po. Gjithë jetën ti dhe hiq. Gjithë jetën dhe hishëm, s'më vinë turistët. Dhe ka luajtur në Ujanik të Malit të Tomorit. Atje ku le të themi që bëhet edhe kjo prafërsia me emrin tënd. Por që në Malin të Tomorit të gjeshës të dëgjosh tingujt të tillë mes atyre maleve, mes asaj lëndine patjetër, mes asaj natyre, jep një lloj rëndësie të veçantë, prandaj ndoshta njerëzit tashmë janë fiksuar me tingujt e pianos tënd. Kështu të ka thënë edhe mami apo? Edhe kjo, edhe pamja dhe qetësia që është atje ndikon shumë, në fakt. Ka njerëz që të kërkojnë për shembull që ti mund mos jesh në piano, por që ata sa po shohin një piano thonë që duan patjetër që kush është ajo vajza që e bie dhe mund të presin ndonjë gost të rritur për shembull, por ndërkohë i del ti. Ka qenë vogël. Ka ndodhur disa pak herë, ka ndodhur disa herë. Sa vjeç je ti, Ujana? 10. 10 vjeç.
Mirë, për 10 vjet që është, ka filluar që tani është bërë ndaj, gjithsesi ndonjëherë shumë e rëndësishme se sa mund të mirëpritesh ose duart rokitesh për një gjë të caktuar. Edhe dorën e ka shumë të mirë. Pra po, ha, pra fort. Fort. Edhe dorën e ka shumë të mirë. Dorën po i shipja unë direkt. Unë jana, ka ndodhur ndonjë shqiptar për shkak që të thotë më luaj një këngë popullore. Deri tani. Jo. Po të bëj u për shumë dhe të them u jana, më luaj një këngë popullore në piano. Po. Faktikisht jam duke mësuar. Mëso zemra se do të bashavash. Po si mund të ngjitesh tani një piano në malin e Tomorit, kur njerëzit kanë vështirësinë edhe për të ngjitur vetë, po të marrin edhe piano, se peshon, apo jo? Profesor. Peshon. Piano në fakt që ka Ujana është më e supertueshme, mund të merret. Është nga ato piano që mund të merret. Por që prindrit realizuan këtë dëshirë tënden, le të themi, ose dhe dëshirë të atyre edhe pasion një kohësisht, por si lindi kjo historia jote me piano dhe përse e quat pastaj atje në malin e Tomorit? Tani, babi im ka një shok që është kompozitor, quhet Leodian Qafoku. Dhe bashkëshortja e ti është pianiste. Ardita Bufaj. Po, Ardita Bufaj. Dhe ata kur erdhën në fillim, ata vinin në bujtinën tonë, që sa po ishte hapur, dhe më testuan në disa gjëra, dhe pastaj Zoti Kledia Gjafoku i ta babitim që unë duhet të futesha në kurs pianoja. Pas taj, duke më parë zysha që më thaj që i kap shpet gjëra dhe mendoj se ke talent të piano, u frumzua jo vetëm nga mua, por edhe nga motra ime për të kryuar një liber, që quhet Katër Stim Prallore. Dhe një nga prallat, një nga 12 prallzat që ndodhen atë libër, quhet Ujana, Dielza dhe Orakulli. Shiko, po ti që ke frymëzime gjitha. Po normale sa po e shikon, shumë e bukur historia, shumë e veçantë. Dhe më pas, pasi pan edhe prindri talentin tëm, pasi konfirmuan që po, dakord, ne do bëjmë një investim, sepse ja vlen, sepse Ujana, di vërtet që ti jetë shumë mirë në piano, e morë në të piano, edhe në gjithëm në malë të morët, atje të bujtina juaj. Tani, juve jetoni atje? Jo, ne jetojmë këtu për gjdo fundjavë, gjdo të premte, pasi unë barë e shkollën, shkojmë atje dhe këthejmë të djelën në darkë. Se bësh gati për shkollë. Dhe ti të shtonë të djeli, bje piano sa tje. Që në mëgjes? Po, në mëgjes, ku zgjohet. Zgjohet? Varet. Apo së të të mabit zgjohet, ja nga zgjohet se rëdhën turistët. Apo zgjohet zhvet me dëshiren tënde dhe direkt shkon dhe piano. Shiko, me ndoj që njerëzit dhe preferojnë shumë tingullin tënde. Po, kusë nuk dëndon të zgjohet shem atë loj tingullin atmosferë. Po, mua më bërë shumë për shtypje emri jotë. Kusë ta ka vendosur dhe pse Ujana? Tani, kur mami mu një me babin që shkoj për her të parë në Ujanik, ajo me ndoj që nëse do të bënte një vajzë, do t'ja vinte emri në Ujana. Edhe linda unë pasaj. Edhe qëlloj mami në shenjë në parë, se është një super emrë, është një emrë shumë i bukur. Sa emrë i bukur, shumë komplimenta. është emrë i veçantë, shko. Do më thënë, gjë e pashë më merë ndërmënë sa dëgjova Ujana, me ndova se është në një nga këto nickname-et ose nuk e di, se dhe Ujana, dhe piano dhe më bëshë shumë i tike, si gjë, gjitha në kokë. Ose ti e lidhë me Ujana. Po, se do këtë një gjë aty, po jo, vetëm Ujana, shumë komplimenta. Pan pak më parë që edhe tek legjio e pianos, ishin të afishuara dy diploma. Po. Ke marrë pjesë edhe në aktivitetet ndryshme? Në koncerte dhe në konkurse. Më ka futur zyshar dita, sepse më ka thënë që ti e shumë e mirë dhe duhet të marrë shpjesë në koncerte, edhe në konkurse, të konkurosh me të tjerë. Edhe kam bërë dy koncerte për piano të liceu artistik, dhe kam marrë diploma. Bravo! Kam bërë dhe koncerte të tjera, po jo shumë të mëdhaja, ato të dyja kanë qënë.
më kryesoret. Okay. Shko, ne po ndjekim disa video të tjera, do tonim që ti edhe ti dëgjonim, edhe ne dhe ata që na shohin dhe pastaj. Unë nuk po ngopem duke parë një herë dhe duke dëgjuar atë se si fletë shumë. Unë jam shumë gjallore. Po. Ndërkohë që ta shikojmë akoma, shikojmë ca tingu. E ndjek. Nuk e di, po me që po thoshte për pjesën. Më fal, ta silte ato pianon, ta zbriste, luani pak tu, pastaj ngjisni prapa atje. Ne kështu që ndodhi. Po, sa shikojmë shumë njerë këto lloj. Do të bëjë ka marrë natën vetë. Tani më vazhdosh i dashur. Jo, më qishte edhe pjesa e të ushtruarit. Ti çdo ditë ushtrohesh në pianos. Çfarë ko zgjatet? Sa studion? Për shembull një orë, rreth një orë. Një orë pak. Okay. Dhe ushtrojmë sepse mësuesja më thot që kam besim të ty që për një javë, se unë një herë në javë vetë në kurs, për një javë ti do ta studiosh këtë shumë mirë dhe kur të vish këtu ta dua të mësuar. Edhe ti? Edhe unë studioj. Po pra, po këtë po dëgjoja. Këtë po dëgjoja se jo shumë fëmijë të vinë të studiuar. Kjo është e vërtetë, domethënë, prandaj e pyeta për këtë. Duket e ka marr shumë seriozisht pianon. Pra jo një gjë për çejf, kalimtare dhe kaq. Jo, jo. E kam pasion pianon. Ndërsa mua përpos talentit që Ujana ka, sepse ajo vlerësohet, unë shikoj këtë vajzën të artikuluar, këtë qëndrimin, këtë paqësinë që të jep edhe në fytyrën e saj. Shumë zonjush. Një zonjush, ka shumë e mirë dhe ne pa diskutim që do të shohim dhe do shohim emrin tënd shumë shpejt në pasionet aty ku ti ke në ëndrat e tua gjithashtu dhe në skena, pse jo? Si që? Shiko, po ne në Ujanik do shkojmë pa tjetër të dhe gjemi herlajnë. Ja, do gjemi kohë, se ne kemi thënë, do ikim tu, do ikim atje, po faktën të shkojmë. Po kemi verën për para, do shkojmë. Do shkojmë në verë. Pa tjetër në ke atje, bashkë me Ujanë, me Tingut, pastaj, lirë, ëndrash, ëndrash. Po do më premton që, do të amësoshin këngë popullore, që të këndoj rej. Po, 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 Dihet të shpirë të rahat për BTP Len. Ujana, faleminderit që ishe sot me ne, ishe shumë e mirë dhe shumë suksese. Shumë suksese. Suksese, suksese. Po ngelëm ne, kalëm të qytetë, ne vazhdojmë një u shëqërosëm fare dhe ne. Këtemi pas pak që ndronë nga ne. Ha, do përshkëllim. Ja, u këthyrem. Jemi gati. Po, pëse do nga vinë i plumë tu? Po jo, nuk i kemi këtu, se po t'i kishim këtu pas ta, nuk... Ta se do nga vinë të vetëm plumbi, më mund t'a... Do t'a kisha për gati këtë, do një t'i plumë të një. Për ku t'a qonë të valë?
Apo ç'do të shumë duhet. Po shumë e ke ti, ç'do duhet. M'fal, m'fal. Autostradën Tiranë-Durrës. Ç'a kilometri? Kilometri 5. Gjithsesi nuk ka shar. E qik në të mëngjër. Unë në grezimë do, po gradet. Këtu blumi pas taj. Edhe do t'i thoja Sonit pas taj, ore ti hajti qik tu, këshu e ke instruktuar? Sonja Rapit. Po, sigurisht. Po, po, Sonja Rapit. Do t'i shak, këshu e ke instruktuar këtë plumin, mere tani edhe mësoje prap, mësoja... Direksionet të mamë. Shishi sigurin aty, ua, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Shishi rin. Na dë gjonë, Soni? Në Djoni? Po, të dëgjojmë. Më më gjesë mirë të erdhe. Nuk në dëgjojmë. Ne të dëgjojmë. Po, okej, në regu, s'ka problem se ne do të tentojmë gjithë kost, kishte dy nga ta. Po, edhe Serinin? Serinin një këte, një këte. E, serios. Po, do të simi në asë një. Flasim, bëjmë atë bërë. Mikrofonojë, Soni. Një gjë është e sigur. Morëm pilotin Arbrin. Po. Sa ishë nuk do kalojnë më këshu si për këta ande. Pluma të Sonit. Pluma të Sonit. S'kanë që i bëjnë. E hedhin letrën klap, edhe? Duke e shfridzuar pëthumi si dronë, për shumë. Po. Duke e kaluar. Po ti pësi e pide e këshu... Fajta, se nuk të japi këto i detë. Unë jam më shumë mirë. Po jo, po mës të japi se jam marrë një detë, është mësuar e që jam marrë një detë. Jam mësuar që jam marrë një detë. Nuk i marrë një detë, do t'i marrë një plumbin. Do t'i marrë një... Plumbin... Plumbin, po, po. A e më shumë e ka të ideja se të plumbin. Po, po, po s'ka që unë i kam for free, më jam bërgë... I leshon si plumba dhe ti i detë. Po, janë këto video të fakt. Janë plumat në teren të lirë, nuk janë të përmbledhur. Plumë në qëtë vetë. Po, po të shikonin tironsat, do thoshin se tironsat të zgjohen shumë herët që kujdese për plumat. Plumat, plumbat. Po plumat. Plumat, plumat. Se s'na duke them plumat, plumbat. Plumat. Hajde gjem të kapot qipta, një gjithësi në momentu ishë dhe ta kemi Sone në Sone i Luta. Sa kishte Sone? 50? Bese se ka 50, por... 4 ose 5 nga ata janë të instruktuar. Se për qëfar janë të instruktuar, jemi shumë kurios të zbulojmë, të adim, përvej se i përgjigjen urdrave të Sonit që është e pa diskutushme, do një do mendoj që a bëjmë pun shpi e plumat, po... Po, po, edhe këndojnë. Po, gjithës si do zbulojmë, që janë të gjesë, vendosin dhe për parëse. Po, pa vjezët. Që janë duke bërë? Okej. Jo, më shishë e ndjekë, a i thot, ik, ik, je i lirë t'i ikësh, nuk duan. E ndjekin ka pas, janë 4 e tëra. Shiko, shiko. Shumë interesant. Kusht të marrë më shumë dhe mundjen? 4. 4. Këshu është? Mos përshëllë se na erdi. Unis? Shishin njëri më njëri të tjetër. Kjo që i ka shumë më burë. Nuk është e rostat për lajnë. Kjo video. E lajnë, krytë si plumbi. Sa i shpejt. Po pra, po jo, po pra ndaj, këta janë ata misioneve. Vika shpejt. Vjen, po. Vjen dhe ikë shpejt. Zere, si kur sa pësë të ka valë telefonin. Kur të duhet në një gjë, pa, pa. Morëm veshne. Si janë nga shpia, pra për njës një plumbë. Gjesi në thoni nëse e kemi Sonin për të bërë edhe komunikimin me të, për të ditur se... cilat janë instruksionet që a i bën me plumbat e ti, dhe qëfar bëjnë ata kryesisht. Ne bëm pyetje në fillim për të interesuar edhe për vetën, nëse e sheta i në një plumb, ose nëse e dhuron lakë shokë, nëse e dhuron, nëse bët. I ja ku e kemi, do në e thotë Soni direkt. Jemi Soni, në dëgjon? Po, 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 ju dëgjoj. A, më në fund. Si e ti? Mirë, mirë ju. Mirë. Si ke ata të vejsh litë të? Ata dy pëllumba, si pëllumba shëkan. Da janë dy, po janë katër, në fakt po dy tjertë për lozin, se janë qikë më të vejnjën, janë si punë e tyre fëmive, kjo duen të lojnë akoma. Lirë të rritën, lirë të rritën. Janë duke luetër këtu po. Më falë, qëfar më shëkan këta të dy? Këta janë të rinjë, nuk janë shumë të mdhenjë, deri 7 muajsh është me i madhi, dhe janë ja 2 tjerë që janë pak më të rinjë, janë a 3 muajsh, janë akoma në mosh papjekurie, se do të kalojnë pak në 6-7 muajsh që të arritë kuptojnë
si punë ati të fëmisje duke o rritur dhe kuptuar më shumë. Po sa të bubu shëshëtë? Sa vjetë plumbat? Një plumë, po ta mbashe të tranosh mirë, shkon deri 25 vjetë. Çfarë? Wow! Janë shumë, nëse i bënd të gjitha, i bënd gjitha shërbimet, i bënd gjitha vaksinat, gjdo gjë në regull, atere mund shkoj, jo mund shkoj, po ashe vërtetur që ka shkur deri 25 vjetë rronë pa problem. Pasaj mosha, si mosha e pleqeris njeri utje, duke ardhur pasaj. Po, bie fuqia. Jo, asaj nuk i dihet kur se ndarqof, po, në gjitha rastet. Sa plumba ke, Soni, në total? Unë aktualisht kam këta 4 që i kam të mësuar dhe mbaj dhe kam ja 5 vjetë dhe një gjashet kokë të tjerë. Ja erdi dhe njeri që vjen vetë. Ashtë, vjen vetë ta se nuk rri shumë pa mua, në kjose do t'jem unë prezent, që jam unë bëjnë në gjiro dhe mund bëjnë prap, ja, që koncilosin dhe op, vjen vetë. Ua, po mirë. Kuriositeti ju nërë si ke instruktuar, si mëson një qëfar mëson, qëfar mëson, qëfar i tua? Në fakt, unë jam marrë shumë një i vogël me këta kënë moshën 6 vjeqare dhe para 15 vitesh kur nuk ishte rrjetet sociale për ta nuk ishte se nuk të lënda të pesdisim edhe kam bërë një të til edhe na që puna nuk la linde tani kam gjithë dhe mundësin e thash të aprovoj dhe njerë dhe bërë ndi qka që duke hapër dhe këto TikTok e rrjetet sociale dhe bërë ndi qka që doli shumë e bukur se eshë ishe i pari në bot që e kam bërë këtë mësime plumat që kam arritur diri këtu. Qëfar thua? Po qëfar i mëson pra? Konkretisht? Tani, unë me këta, se këta nuk janë si të zakonçmit për shemë unë. Kjo se i marë, dhe dalë në rrugë me makinë ose me motor, mund më ndjekin për kilometrët të tëra, deri sa ndaloj unë nuk më largohen. Në zjenë në përkytet, bëjnë gjithë të të ndjekë. Në ullën po të këvendi ku jam unë. Më falë, po... Më duham... Më dëgjon? Si e mësove ti po pyës që ajtë të ndjekë? Se ti nuk është se thjesht ikë nga shpia dhe ajtë ndjekë ty direkt. Si e ke mësuar? Jo, jo. I ka mësuar gjinë një mosh të vogël, në 2 javsh, 3 javsh, i ka marë pas vetës dhe duke u shqyër vetë, gjithmonë. Duke u bërë si një prind për këta, se duen një kujdesje, duen dhe ti dishtë, ti kuptoshe që i gjuën, se kanë dhe këta ato momentet e veta që stresohen edhe të largohen, po duhet i kuptoshe, nuk duhet i bezdishës. Duke u mësuar, duke i praktikuar për dit nga pak, arrita që ti bindë, që më bindën mua. Po nga këto 50 plumbar pra që ti ke, pse pikërisht të të katër të janë trajnuar? Kanë diçka të veçantë në base, ose i ke marë fare të veqër? Kur dalin zoj që shikoj, se duen të shikoj që që kanë dhe që ka të instikin që i zdoj të veqër, që duken kush, duhet i kuptosht, i njofër që kush është me i shkati dhe kush është me i njashu dhe i kam zjedhur këta. Dhe deri tanim kanë dhe rezultatet mira, janë goxha të bindur, janë goxha... Po, shiko, ne përmëndëm raste për shëmbu kur njerëzit mund të kërkojnë plumbat për të quar mesajët dashurie për të rikësujer pak viteve, pak teknologjin, pas vëve teknologjin. Jo, vetëm dashurie. Mirë, dakor, ne po themi anën e dashurisë, pastaj. Po, po. Ka kërkesat të tila? Po, shiko, una ma ka kërkuar, kanë arritur kje kërkoj, po, si e se thash, mund të tam janë bërë si punë fëmive dhe kur i shikoj këshu, më vjen them kje t'jap më ka kërkuar, më ka dhe dhe qmime të ndryshme, por deri më sot nuk kam shqitur në njëjtë. Sa e ka kërkuar? Si? Sa më ta ke kërkuar qmimin dhe më të nejnjë pëllume? Po, deri më tani më të shtrendi që më ka kërkuar deri më 5.000 euro, një të mësuar. Një të mësuar. Shfarë thua, dhe ti nuk bëhet fjallë? A i pëllume u dashka për një mision shumë sekrete dhe të rëndësishëm. Se bëjnë dhe zhurë me kratë dhe nuk gjohet. A i plumë 5.000 euro, më shumë se 5.000 euro, dashka për një mision shumë të rëndësishë. Për një histori dashurie shumë të veçantë. Po, nuk... Mes 4 mureve. E shikon si rinta, nuk duen... Jo, una, edhe në qofte në këtë mëse, plumin në këtë mëse janë ka stresohen, dhe për qofte se kalojnë dhe dikush tjetër, nuk mund të rinë si që rinë me mua, sepse e kalon dhe në stres. Po, dakord, pa... Oson, po... Jo, duhet të pyse vetëm, dakord, nuk e shiti, por mund të ketë në një njëri që ti e ke për zemër, mund t'ja dërosh një nga pëllumbat e tu, apo ke vendosu që ti mbash për shumë gjatë? Jo, shiko, në këta 4 njërë, unë e kam si nuk bëhet lavë, kjo se në njëri që e kam si që te ti për zemër, se këshu mund t'i mësoj një dhe mund t'ja bëj një të tilë, për shumë kjo se e kam ajtë dëshirë, po jo se në këta 4 nuk i kam darë dhe një mësot. Po në qofë se...
Në qovë se dikush tjetër e merë këtë plumb, është komplete pa mundur që a i t'i përgjigjet ati personi? Jo, jo, nuk ka asnjë shansë. Unë i kam qurë dhe në qytet ku ka shumë fluks njerëzësh, se i kam qurë dhe i kam ngritë në gjiro, po vetëm do të rishte vendi ku i ngrejtë që mos nga trojnë vendi, nuk janë hullur të kasë një tjetër dhe nuk qasin me njëri tjetër. Ashtu. Dhe duke pra rime të zotën, rime të njëri që investon kohën dhe shërbime ndaj pëllumbave dhe ndaj e tërët katërve kërësit. Shërbimet jam marë derin 3-4 orë në ditë që të arish diçka që deri ku e kam rritur unë, se nuk e shumë e letë, ta thjesht tani jam, kam vetëm pjesën që nuk kanë gojnë të kasin, se për gjerat e tjera i kuptojnë shumë mirë, janë si pune njerëzve. Po të duhet një shifër, një kosto për t'i mirëmbajtur, le themi, për t'i bërë gjitha shërbimet e duhura? Po, nëse duhet t'i mbash si qëta shumë këta kanë gojnë gjak kosto. Tani ka një kosto ku shkon dhe i 200-300.000 lek në muaj, kjo se do t'i mbash ta mëmë si që duhet mbajtur. E kuptaj. I ke vendosur emra? I kam vendosur Tornado të parit, Tsunami, Tyson, kurse njerin e kalem pa emra akoma. Tornado, Tsunami, Tyson? Jo, të lutem, thirrin qik Tsunamit, ku e ke Tsunamin? A i shështë aty kush është? Vin. Ky është, ja. Erdi Tsunami. A i që ke, a i që ke kush është? A i tjetëri në shpatu? Kërë është Tornado, kur të i tjetëri, se tani janë dunë, kanë dhe të pjesën që lozin ta, janë... Shisirim, jo, na duhet edhe një të shpatu atjetër për ta plëcuar si figurë? Po, kjo është... Jamu, jamu të marim shte, se kjo është... Kësajt nuk i kam vend në emërëm. Ua, duhet t'ja gjemi emër pa tjetër. Ja, kjo është femër si mund t'a thujem vajzë, ja të marrë dhe tjetërin... Shumë interesante. Shumë interesante. Ti pas ke dy qifte ato? Janë dy qifte? Ja, u kompletu figura. Qështia nuk e pranoj njëri tjetëri, në duen të mbajnë gjdo njëri nga këta duhet zëri vendin e veti, duke si kur rrinë këtu, si kur rrinë në pronin e tyre. Ua, shumë interesante. Jo, shumë komplimenta, Soni, shumë komplimenta, shumë të bukur, ka një lojë qëndrimi, shumë lezeqëm. Po, qëfar trajnime është të mëtejshme mund t'i bësh ti këtyre plumbave, pra se besoj se nuk do rastoposh këtu trajnimin me to? Jo, jo, unë po vazhdoj jam duke trajnuar dhe dy tjerë për momentin më të vejgjën, që po i bëj, nuk e se dojnë bëllëte, unë e kam thjesht e kam pasion që i vogël dhe nuk besoj, të pasion që kam una nuk besoj ta ketë njëri, sepse unë e ndjek me shumë dashuri dhe kam shumë për zemër, nuk e largoj asë njerë si ushtrim, po kam arritur, duaj që ta rri atë piksunimin tim, që ta rri diri mbi 10 kokë që ti bëj këshuja. Dhe vërtet pasaj do të arish një loj kulmi për të qënë me të vërtet ndoshta një ndër të veçantët që trajnon plumba dhe që ka një loj komunikimi të veçantë. Shiko, Soni, ne të falenderojmë shumë që ishe sot me ne, do donim që të kishim në studio, për ndoshta herës tjetër bashkë me ata të tjere që do të trajnon. Herës tjetër, ndoshta do të jemi, por mund të thoja diçka me se mundem? Po. Po. Se unë të TikTok-u, se në TikTok-i bëj video të zakonisht edhe jetë më shumë, më shmyllur akantin parë dhe do i lutësh e do i bëj atire gjithve që ata që më ndjekin të bëjnë të gjithë follow të kjo, se kjo është akantin i miri, se më kanë mbyllur për shkak të videove që më kanë shkuar shumë virale, nuk e di diçka e tilë. Në e thoi akantin që ta theme dhe për publikun? Emri në akantit të ri? Emri akantit. Soni Arapi është akantin i ri, si i njajti si i pari, vetëm pjesht. Ndryshon vetëm i foto që kam bërë dhe foto që kam dhënë, Soni Arapi është emri dhe sa po e kam marë për këtë akantin e ri dhe kush më ndje, më kaloj të akantin tjetër sa të hapet a i pari. Fati, mjafton të vendosësh video me plumba dhe aty i ke të gjithë. Po, po, i kam vendosër 3-4 se dje e kam marë për atë akantin e ri, se 2 ditë ka që më shmbyllur, i kam vendosër dhe tani presim që të kemi rezultatet si që kemi pasër. Pa diskutim, së do mas pas mbyllës e kësa interviste është e pa diskutushme. Të përshëndesin dhe falenderin që sotë në ne. Shumë falenderin nga nga juaj. Ditë në barë. Falenderin papëshim edhe ti. Viti në barë dhe për ju të jeni mirë. Falenderin gjithashtu. Shumë interesant. Shumë bukur. Shumë veçantë. Po të rejnon dhe dy tjera ti. Imagino kur të ketë rreth 5-10 të tilë të trejnë. 10 do të ketë a i si fillim njerë. Pas ta e me ata ditë në mistës. Imagino aji që niset në makinë dhe 50 të tjerë nga mbrapa. Shumë veçantë, shumë bukur. Gjithësi, ajo ka ardhë dhe po na pretë. Shpejt. Jemi gati shumë shkëputje shkurtër dhe do të kthehemi me Madonën Shqiptare.
bëj një herë. Ua, ua, ua. Ua, një mund mua, nga Bjonde Brune. Që t'ju rikujtoj. Dilajlajla, dilajlajlaj. O shpirti i vogël, o budala. Ma do të shqiptare i në shëmbani, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Dhe kusht tjetër mund t'i thosht e këto fjallë? Fjallë. Këto tekste këngësh përveç teje. Përveç me dhe Jorgo Papingjit. Me një super guxim, ë? Po, normal. Duke thyer tabu, duke ndryshuar mentalitete dhe duke dalti dhe duke shpërthyer. Kanë qenë vite 2000, ë? Po. Që ti dore me, 2000, me jo vetëm me këtë këngë, me shumë këngë. Me shumë këngë. Po kjo si është pritur? Mund të gënjë një budallaj vogël? Shumë bukur. Shumë bukur. Sidomos ato që gënjejnë shumë, o zot sa e përdornin, ose ato vajzat që ndajshin nga i dashuri, nga i nati e këndonin, o shpirti vogël, o budallaj. Këndonin me qef. E nxyrnin, çfarë thoshin? Kishin çfarë thoshin. Një këngë tjetër që ka qenë atëherë se nisëm direkt te kënga, pastaj bëra tek. Hajde ti afro mu, hajde ja. Hajde për shafon, dua të kem pran. Hajde zemra ime, hajde pra. Se malim. Atë këtë fakta në se. Nuk ka në malim. Nuk ka ndryshuar këtë një një parë. Flokët ka ndryshuar. Jo, vetëm flokët edhe këto syzet. Të lutem. Urdërosh pak po thoj. Po të lutem. Jo, tani. Ua, e zbuloj. A do dalësh pak tek vetja tani? Boll bëm kështu. Po zot. Po zot sa i bukur që ja. Elda Shabani. Të ftillohemi pak edhe ne. Të do zbulosh. Ky është vetëm ndryshim që ke bërë këto vite. I vetmi ndryshim është flokët e zeza dhe jam bërë pak qore. Pritje. Po ti që kemi lindur qore ç'a bëhet. Ua, sa gjeni. Deri tani po më quaj i jam curi! Jo, përsa kur këto këtë vjetë, mund të këndëm një këngë tironë se tani. Këngë tironë se o luni, luni me se vdam, se kjo nëtë nuk të hetë ma. O luni, luni me se... Ua, qëfar pash! Bota ime! Ajo që theu tabut, ka ardhu prapo me flokë të zeza dhe thy e tabu. Tani ti, sa e shë vjenë, shka këto në të tërmetet e tua. Pa, normal. Ajo është tërmet, është tërmet e gjitha. Ku e gjem? Madonna gjithë të energje? Më këshu kam lindur unë. Ashtu? Nuk ndryshoj. Unë nuk ndryshoj. Unë gjithmonë do mbetem këshu. Por, ti pe foto dhe pate një impact dhe pate një rikëtim dhe të teme. Nostalgia, nostalgia. Si kujton vetën atë periodë? O zotë është birë, o zotë sa e virgjia. O zotë sa të dua. Së më ka mërë mëllë të tytuj. O zotë. Ka ndonjë diferencë, ka ndonjë ndryshim asë saj Madonna dhe kësaj sot? Ka një ndryshim, thash flokët. Mirë përveç. Edhe buza pak lartë, pasi para shumë viteve. Jo, unë e kisha ju fizike. Aha, për të imazhit. Për të imazhit, po. Jam bërë edhe më keqë, moj. Aha. Për imazh, edhe më keqë. Një njëri, një artist që e donë artin, normal që nuk ndryshon gjithmonë, vazhdonë, ne vazhdonë. Po të njëtin stil ke ruajtur edhe në muzikë? I kam shtuar stilet. Qa stili ke shtuar? I kam shtuar më shumë pozitivitet, më shumë e pjekur, më shumë atraktive, pa e lezeq më shumë. Ke lëshuar e lezeq. Po për dhe për stilet i në pa. Ua, ua, ua. E i kishte për stil muzikor, pa? Ka që, i e mirë. Stil muzikor, pa. Të gjitha stilet, të gjitha trebat, nuk ndryshaj. Jo, se ndoshta njerëzit që më prisnin audienca mund të priste të shikonte sërish këngë ndryshe nga Madonna, ndërsa ti vjen dhe rikthehesh në Shqipëri dhe zgjedh të këndosh këngë tironse, si një gos tironse. Kam thënë, unë jam gos tironse dhe o i takon Madonës këtu në Tiranë, ose i takon njeriut. Dhe ke nisur me bashkëpunimet e tua të para, me realizimet e klipeve dhe këngëve të tua të para, cilat kanë qenë? Në fillim. Po, po, kur i rikthyer letim me popullore tashmë që i rikthyer për publikun. Tani që u ktheva. Po. Vjet në ver, bëra rikthimin tim, kam qenë tek emisioni juaj. Po. Por akoma si kisha realizuar këngët, videoklipet, thjesht u prezantova, i bëra thirrje publikut që u riktheva. E jam unë. Ja ku jam, po. Ndërkohë kam punuar me këngën popullore, Gocat e Tiranës. Po.
Kam bërë një këngë për TikTok-un, pasi TikTok-u në këto kohë është shumë aktual. Aty po dashurohen, aty po çmenden, aty po rriten, aty po ngatarrohen. Domethënë është bërë, tashtja bëj dhe TikTok-un. Po, mirë. Kabull është edhe ajo. Kam bërë edhe një bashkëpunim me një këngëtar shumë të mirënjohur marokian. Ai këndon në gjuhën arabe, unë në gjuhën shqipe. Po. Vazhdojmë. Kjo duket shumë interesante. Po. Ajo është nxjerrë në Maroko. U përgatitën për koncerte në Maroko, po si gjithmonë Madonna me tërmet, tërmet atje. Spata fat. Me pa vajtur ti. Po, pra, e kemi lënë verës tjetër. Dhe do të shilosh po shikojmë në këtë moment të lutem? Po, kjo. Ja, ta shohim pak edhe për publikun, ju lutem. Sa kështu do publiku? Më fal, po ne dhe unë të dhamë, së dhamë të një gjithë tjetër. A thash, ju thash jam... A ju thash jam Tiron, se dua kafe në madhe, këtu dua dhe një gotë raki, ku është rakia këtu? Dështë rrugë. Ti para dolisa raki, se sot nuk ikët kjo nga studio para ki. Shikon të para ki, duke me nduar, duke thënë që bëhe psikologjike. Me ujë, shi qëfar bënë, me ujë, shi qëfar bënë. Shumë e bërë. E bukurë. Shumë e bërë. Shumë e bërë. Shumë e bërë. Shumë e bërë. Me muzikën arabe, vidhja arabët atje, edhe i ktheja në gjuhën shqipe, i përktheja. Në atë kohë nuk pranoheshin këto lloj këngësh, po unë guxoja. Po ku pyeset ti se ças pranohesh? Ti mjafton që kënaqesh publikun, dhe të mjaftonte që ti ishe vërtet një ndër më të spikaturat. E para që jo vetëm te vetabu, por që dëgjohesh kënga jote. Mund të ketë patur dhe njerëz që kanë thënë, pse nuk e dëgjojmë këto këngë? Të parët, po e them, këngëtarët e festivalit, ua, na prishi këngën, na prishi muzikën, po qa, unë i sola... Na shkatroj kë njeri. Jo, unë i sola demokracinë juve. Ti sola atë që u bëmë, dash nga flokë, dash nga muzika, dash nga veshja, që da një edhe gjithë jetën, do rinim në... Po, po, edhe jo, do të vizi vetëm këto gishtat. Po, pra. Mos të vizi e gjithë, mos të vizi e gjithë. Dhe në fakt, ti me veshje ke guxuar. Po, kam guxuar. Kam guxuar. Jam bërë qik më serioze, po prap guxoj, bare si më kapa i momenti. Shiko, tani po që e kuptojmë që s'ka të bëj veshja fare për në tip, në karakter, në lëvizje, pa diskutim në performansë. Ti edhe tani që e veshë shukaj shumë deri këtu, eksplozivi, eksplozivi që të bëjë. Me më përmënde festivalin. E ke parë festivalin e fund vitën në Shqipëri? Ja. Se për? Ja. Mraf pikë, pëse? Pa, atje ku jetoj në Zvizë, nuk shof fare Shqipës. Se ke fare? Fare, kanalin Shqipës. Në të në dhe emisionit ku shkoj e fëtuar, dhe se kam i dim fare, vesh shkoj si bufa aty, edhe? Po, gjithës si ke një opinion për muzikën në Shqipëri. Po, pa tjetë. Për artistët. Po. Si të duken? Për festivalit, jo, se nuk pare i preferoj. Po. Nuk është preferenca ime, po ndje këto këngët që kanë dalë këto ritmet e reja. Ritmiket më pëlqenë shumë, edhe baladat. Kam realizuar edhe këngë balada, po si kam zjerë. Jam duke bërë videoklipet e reja. Ama këtë dashurie, këto gjërat. Po, dua dhe të qaj pak o zemër. Të presi pak të marë, se jemi këshu. Se, do të tregoj, ti tregoj publiku që jam edhe shumë e ndjeshme. Ashtu. I edhe ndjeshmë, ke edhe një anë tjetër. Po, normal. Po, edhe mënyrën e ndjeshmërisë bëse do të apërsi edhe shumë ndryshe. Pa tjetër. Brënda në formatin dita, e Madonës. Dita aktoj shumë bukur, futem rol me një herë. Është bazuar në ndonjë një histori të dëgjuar, ose në ndonjë realitet? Këngët balada janë të gjitha historitë e mija. Kam filluar të bëj këngë vetëm për historitë e mija, bolë bëra për të tjerët. Atëherë tani na shoh, na tani po po, na shtove, jo na shohve kuriozitetin, na shtove kuriozitetin për të ndjekur, për të dëgjuar dhe për të mirëpritur, sepse skandal. Do të shoqërosh me klipe apo vetëm me klipe patjetër? Me klipe. Ato që ndonjëherë nuk e shprehim në jetën reale, sepse nuk na del edhe koha se edhe punojmë, do e shprehim në këngë, në tekste, kështu. Shko, është shumë e vështirë që do të thënë historinë e jetës tënde ne do ta dëgjojmë nga tekstet. Po, ne do jemi këtu. Jo, duke përpërë të jemi këtu. Gjo, varë dhe nga pytjet që bëni, sa më prekni. Po jo në ja, bëni do një pytje u tani, mos bërteni. Ja, pra në trego baladën ti, këtë baladën që do nëzirës. A i thot baladën, unë po... Po frenoj një qikë të bëjmë për të të nëzirë. Jo se nuk mundem, por duke të dashur sot si personazhi i Madonës, i rikthimi i figurës së Madonës, për këto ndryshimet, për risitë dhe për të qëndruarit në karakterin tënë. Por, një tjetër veçorile të themi e Madonës, që atë hundën?
Futu në karakter, okay. Se nuk është. Okay. Nuk është në karakter. Tani janë rregull. Duket sikur tani nuk prekesh më ti atë sigurt. Albumet e ose të paktën kasetat që kanë qenë ose CD-të më parë, nuk ka familje të paktën që të mos e ketë një kopje tënde. A ke menduar që ti rikthesh ato këngë në videoklipe, sepse dhe cilësi e tyre tashmë janë shumë të vjetra. I kam rikthyer jo më larg se pardje, ndërra videoklipet, kam bërë. Ke nisur? Po. Një kolaj shumë të bukur, edhe del, pas nesër del. Pas nesër? I bëra. I bëra se i shikoj në për TikTok, ka filluar të bëjnë në virale, dhe kjo kënga, dilaj, laj, la, luni, luni me se vda, shikoj ato vajzat që, dilaj, laj, la, o shpirë t'i vogël budala, thash, pëse mos dal vetë, në gjë, në kam këndu vetë, prit njërë. E ke pakshë në TikTok, po fillon për përdoret edhe si këngë. Po, shumë. Dhe ti ke filluar që ti esh edhe përdoru se vetë TikTok. Po, normal. Si të duket tani kjo bot virtuale, sepse ti e mësoj që ti takosh ndryshe adhuruesit e tuaj, le të themi. Të mbajnë mend ata apo vetëm kujtojnë këngët? Sa i përket moshës 35-40 gjithë më mbajnë mend. Kurse kjo pjesa tjetër 20 vjeç, 25 ndonjëherë më ndodh që kur futem live dikush bën kompliment, thot, ua, Madonna, ti ke qenë idhulle, pse nuk jam i themur më? Je, je. Tjetri, dhe më thonë 25 vjeçari, thot, po kush është kjo Madonna? Dhe unë direkt them, dy gjëra janë, ti o je i vogël 25 vjeç, ose ke pas njerë televizor në shpi. Gjithsesi, janë këto klipet që sa do mund kënë kaluar shumë vite, do doja që ti shikonem dhe ti kalonem pak për ti, për dëgjuar dhe shijuar momentet. Pa. Shiko se po shikojmë gërshetet e Madonës, ej, po si e këshu migoce. Po jam i qatë i bëjtë anë, jam i lindur, jam i lindur. Se së njohi njerëzit më falë, po ti e sa me një palë flok, me një palë të tjera, me një palë të tjera, qa ke bërë? E, dë gjotë anë, me që dolim në të fushën e flokve. Unë përveç këngës, që ta dini ju, kam qënë shumë kërkuse në jetë. Doja të isha një estetiste shumë e aftë, pasi gjithmonë jemi marrë me botën e bukurisë, ka pasë rastin e për koncerte, jemi rëguar dhe vetë, atëherë nuk ka pasë shumë parukjere, që të bëni make-upin e rëgjën. Dhe në basë shumë vitesh, bëra kurse, shkolla, diplomova, më në fundu bëra dhe estetiste, mërë me kozmetikën, kam salonin tim në Zvicër. Aha! Po, edhe kur unë në zbukuroj vajzat e tjera, i ndryshoj nga flokët e bardha, ja bëj me njerë të ziza, si nuk dhe ndryshoj vete? Pa tjetër. Normal. Që këshu kam mundësira që nesër të më shikoni bjonda, pas nesër me gërsheta, pas nesër me të shkutra. Pas nesër të lace? Apo? Ja, të lace. Nuk ke guxuar asnjëherë? Nuk është tipim. Unë jam shumë atraktive, për jam shumë femërore. Jam atë që femëra duhet mbesi femër 100% me nota femër. Ajde, ndërko përmëndaj që në për festivale të tonën që të lyesh si të vetë që një për të dalë dhe nga situata, sepse publiku do, pa tjetër të dojë që t'jeshe kuruar edhe një imazh. Kendo një situatë që e mba mëndë që ke kaluar në investirësio dhe të bëshe gati ose i sajuar me dhe një gjëtë që ke pasur dhe përsharët për lyër sytë ose buzët? Më ka ndodhur me veshjen, kam qenë në një koncert, kam marë çantën, pikërisht robat që duhet i vishja në koncert, i kisha harruar. Edhe qa do bëja shpejt, aty ku isha në hotel, mora perden e ati hotelit, improvizova. Dhe më thënë ishte një gjë spontane, ishte e kuqe, shkova poshte sporteli dhe një mënyrë këshu, edhe i thasha, keni një gjithë përra gjëra këshu, po. I mora, improvizova, bëra diçka shumë bukur dhe dola këndova me atë dhe gjithë më thonin ato vajzët, ua sa i bukur fustani, moj u me vete që isha më bërdi. Perdja, zemër, perdja. Më ka ndodhur edhe kjo. Po improvizova aq bukur që nuk dalohesh e fare. Vetëm ti mund ta bëje këtë se një tjetër. Po pra, unë thye ta bullen veshja. E kështë e në fare, kështë e nikur. Ja, edhe këtu po të kisha arruar diçka, du më thonë, dhe shkoja në tualet, në ato letra, do të sajnë shakë shumë. Se ka darë dhe moda, këtë do të shë ambjet të një pasarejnë. Këtë një parë pasarejnë, a që farë pohe? Që ka më shumë? Absolutisht. Tani, që farë tërmeti do shka këto është tjetër? Që farë këndër mund të bësh? Tani, publiku t'i kam sjellë materiale shumë të bukura.
kam punuar shumë, një staf shumë të fort, shumë serios, shumë profesional. Pasi mendova për rikthimin, thash të bëj diçka të fuqishme se e kemi edhe një çik tangëllik ne artistët kur të rikthemi ashtu si duhet. Po. Sidomos unë. Patjetër. Kam bër këngë të ndryshme, kam bër 12 këngë që nuk i bën kush në këtë kohë. Nuk i kam nxjerr të gjitha, dua të nxjerr dal nga dal, pasi po ndonjë ftesë të ka ardhur këtë kohë? Për çfarë? Në një ftesë për ndonjë format këtu tashmë se jemi edhe në prag të Big Brother. Po, po ka thënë për Big Brother ftesa edhe në Kosovë edhe këtu, po pasi jetoj në Zvicër dhe punoj çdo ditë, jam frenuar pak. Po çdo bësh? Direkt. Me thënë drejtën jam me dy mendje, nuk e di varë si do më hapi radari. Moment, nuk e di. Do të them ti sot mund të jesh këtu dhe nesër pa pritur mund të shikojmë atje. Po, një ditë të bukur. E kam atë gjë. E kam. Po shoh edhe do ishte dritarja dur ajo momentalisht që ti të rikthesh akoma më fuqishëm në tregun shqiptar. Varet. Dhe me tipin që ti. Epra, për shkak të karakterit që ka. Nuk kam komplekse kjo, se të futesh diku nuk duhet kesh komplekse. Po. Nuk i kam fare, domethënë. I kam djegur komplekset me vite. Zjarri. Si ka bën naftën. Si thotë edhe në jargon. Që kështu patjetër do të jesh ndoshta një ndër karakteret e veçanta, nëse do të ndodhë që ti të jesh pjesë e këtij formati, ka shumë të lakuar emri i tij së fundmi. Është gjithmonë kënaqësi që të kesh në bisedë madhore shqiptare për shkak të karakterit tipit tënd edhe të folurës dhe kësaj lloj lirshmërie që ti ke në studio televizive. Po, sa bukur është. Sa bukur më komenton sa i dua këta njerëz. Por. Kaloj më shumë se sa dua. Edhe ne kanë qenë pashë na bën mesazhe për ta mbyllur sepse ne këtu e mbyllim këtë bisedë, por nëse ndodh që ti nuk futesh nesër në Big Brother, sërish do të presim në studio për të bërë biseda akoma edhe më të tjera për të. Patjetër. Mirë, si thua, do bëjmë të kompromisin. Patjetër. Sa herë të vijësh në Shqipëri, unë jam. Them që ta mbyllim Madonna me këngë. Ha. Ne t'i urojmë. Ç'ne ti një që po kërkon. Një ditë të mbar. Po, një ditë të bukur, një ditë të mbar. Edhe ti kujtojmë që pas pak kanë shep krenare në transmetim dhe ndërkohë do shijojmë diçka nga Madonna tua? Patjetër. Po duam diçka të Shqipërisë mesme? Edhe parakim, normalisht. Parakim. Me ujë. E do një allegro, apo? Si dush ti, ha? Si dush. Allegro, si allegro. Një allegro. Allegro. Ta te du fuston, ta blen tata për bajron. Ta te du fuston, ta blen tata për bajron. Balon ta uke, balon ta bake, e morim tatën, e shkojmë la prake. Balon ta uke, balon rihone, e morim tatën, e shkojmë Tironë. Pafshim që jemi nesër, këndoshin sa më bukur. Ja pra nga këndi guzhinës, nisim sërish të mëngjes në Zgjoj me MCN, ku do të gatuaj një lazanjë, po çfarë janë përbërësit më pas. Ja pra ka ardhë momenti për të gatuar një lazanjë, po kush janë përbërësit e saj, do thoni ju, është kërpudha, është mishi grir, si gjithmonë që do bëjmë beshamel, miellin, qumshin, gjalpin dhe vezët. Këto ishin dy ingredientet që unë do bëj, nuk do bëja të tradicionalen italiane, siç është me mish të grir, me salcë, me qep, me domate, por ne thjesht do bëjmë me mish të grir dhe me kërpudha. Pasi ne të nisim punën, do ndezim furrën, po gjithë zonja zotëri, do ndezim furrën, ja çem temperaturën 250 gradë, na marri edhe orarin. Dhe ndërkohë, pasi kemi ndezur furrën, fillojmë. Në fillim fare, vendosim ujin për të zirë, kemi mbushur ujin, dhe fillim për të skuqur mishin e grirë dhe kërpudhat. Ja pra, ndiqni të recetë, dhe për ju që nuk e ndiqni të lazanjë me mish të grirë dhe me kërpudha, mund të ndiqni në YouTube për gjithë zonën e zotërinë në MCN dhe të merrni informacionet. Na shkruani çfarë keni dëshirë dhe ne jemi këtu në dispozicion për t'ju gatuar.
dhe për t'ju bërë çfarë kërkese ju keni. Atëherë, sapo ujë të marri valën, ne fillojmë me përgatitjen e gjellës. Atëherë, kemi kërpullat, marrim kërpullat të freskëta. Dhe me kujdes i qërën. Ja pra, ndiqin i të recet, ne ndiqin nga hënën të prende me propozimet tona, pasi vërtet do të merrni informacione të ndryshme. Atër me kujdes të rejsht, ja pra, kërpullat. Fidhe. Ja pra gjëra të thjeshta, të bukura, këtu për ju. Heci. Mund ta kisha bërë dhe me kërpulla të konservuara, por për të qenë sa më gjëra organike, ne gatuajmë me kërpulla të freskëta. Falë produksionin që ne e bëjmë të mundur dhëntën e parë që ne marrim dhe të jemi pranë jush me receta sa më organike. E heqim, marim nga kërpullat dhe tjera. Ndërko, rada pare punës është hoqim dhe të. Rada pare punës vendosin ujnë për të marrë valë. Ndërko, të gjenim të kemi të nëzetë dhe masit bëjmë kërpullat. Heqim komplet. Heqim dhe kërpullën e fundit. Dhe pasit mbarim të kërpullat, përgatit e në gjithës dhe heqim paralelisht. A, tek në kujdes. Edhe presim kërpullat. Unë pasi të mbaroj këtë procedur, pasi të mbaroj të lazajnë dhe të vendosë të furë, në ato pak minuta që kjo do për të bërë, për gjithë ju miqë, unë do t'i tregoj lazajnët e ndryshme që ne mund të bëjmë. Pra ndaj ndiqin i këtë radhë punë, si që unë jam duke e bërë, atër, e përfunduam, shtem vale u lirit në të gamë, ndërko, do edhim pak vale u lirit pak më shumë, për gjithë një mishë, për arsye se kërpulla direkt e thithë. Atër, shikoni për, të gani ishte inze, kemi marrë dhe mishë të grirë. Atëre, mishë i grirë për gjithë zonja, e zotëri është i grirë, nuk është i grirë flok-flok, për është me pjesën e mame për të bërë burgera, për bërë ato qofe që ne konsumojmë për ditë. Atëre, si që i kemi hedhur tu, fillojmë. Ka ordisim kërpullët dhe mishë e grirë. Ja pra, ndiqin i këtë recet të lazanjë, jo si lazanjët që ne imi mësuar rëndonë të konsumim me kimanë e me këllushme tonë. Nëshin lazanjë ndryshe, kërpudha, mishë i grirë, nëshin lazanjë e letë pasi salca rëndonë shumë, dhe ato janë, do mëmë, ku kër ne bëjmë një punë më të vështirë, ose kër jemi që kemi dëshirë në dimë kër shumë ftohtë, a e lazanjë është vërtet e mrekullueshme me bolognese, pasi është e rëndë. Ne bëjmë lazanjën tjetër me kërpulla dhe mishë të grirë. Shtova kërpullat në fillim, më pas mishën e grirë. Ndërkohë, mund të bëjmë edhe salatë me kërpulla, mund të bëjmë edhe kërpulla sote,
mund të bëjmë kërkulla të mbushura. Kërkulla është një nga perimet që ne mund ta gatuajmë në lloj-lloj mënyrash. Mund ta kombinojmë me peshkun, mund ta kombinojmë me mishin. Atëherë shtojmë kripën tek uji. Dhe ndërkohë sa po të marrim valë, fillojmë hedhim atë. Ja, pra. Po gjithu që nuk po na ndiqni që nga fillimi, ne jemi duke gatuar një lazanjë me kërpudha dhe mish të grirë. Është një lazanjë ndryshe nga lazanjat e tjera. Dhe përbërësit është mish i grirë, janë kërpudhat, është mish i grirë, janë kërpudhat, është beshamela që ne do të bëjmë gjallë, qumësht, vezë, dhe mjellin, në fillim fare do marrë mjellin për ta skuqur, pasi do kemi hedhur gjallin, do ta skuqim pak mjellin, do shtojmë qumshin, më pasi të verë veza. Ndërkohë, do shtrojmë lazanjen, pasi do shtrojmë lazanjen, do hedhim mish të grirë kërpudha dhe kështu me radhë dhe në fund fare salcën beshamel. Do ta vendosim në furrë për 10 minuta dhe ndërkohë sa unë do të shpjegoj se si bëjmë të gjitha lazanjen duke ndjekur radhën e punës, ne do nxjerrim lazanjen. Ja pra. Kjo është receta që unë sot kam zgjedhur sot për ju. Atëherë, më kujdes. E hapi deri në maksimum. Ja, pra, po zihet mishi i grirë, po ka udhëse, po nxjerr komplet lagështirën e tij, kërpullat. Dhe tashmë uji ka marrë vallë. Dhe ne çfarë bëjmë? Një nga një shtop. Të shtojmë pak vaj, i lutem. Dijim pa radhë punës pasit. Radha punës është ajo që bën diferencën. Dy peta, zim dy nga dy peta. Dhe marrim kapsën. Ndërko, furën e kemi ndezur me temperaturën 250 gradë. Dhe një zirje e letë të petave, pasi ato të zirën dhe në furë. Shumë bë, mishin e gri, kërpudha, mishte grirë. Shtojmë procedurën e punë, si pas procesit teknologjik, shtojmë kripën. Piper të zi. Dhe këtë recetë mrekullueshme të ta konsumojmë me treshen simpatike, si që është bora, rej dhe cupi. Dhe, kripë, piper të zi. Atëre që mishi grirë dhe kërpudha të marrë shqien, e që bëjmë antë një garotë, marim nga uj, ku zihen petët e lazanjës dhe bëjmë zirje. Atër, marim petën e parë. Petat e parë që ne kemi vendosur për të zirë. Dhe gjithë sekreti është se petat ngjisin, prandaj i zhiva dy nga dy. Dhe kujdes, shkova petën e parë. Dhe kujdes, marim petën tjetër. Dhe kështu bëjmë hapa sabit, shtojmë dy petat e tjera. Dhe mishin e grirë jemi duke e ka ordisur. Pas i kemi ka ordisur, kripi për të zi. Kemi edhe dhe kemi shtuar ujnë e makaronave. Që ato të marrin shqie. Nga vashë kënaqësi që jam pranjush me ideja të ndryshme. Qëndroni me ne, qëndroni në shoqërinë tonë. Pas i gjithmonë në orë 9:00 vjen koha për të përballur së bashku. Për të marrë informacione sa më të ndryshme për gjithë zonja zotëri. Prandaj, ne kuzhinën e kemi bëjmë artë, kombinojmë mishin me perimet me peshkun, kemi perimet të mbushura e gjithë shka. Prandaj, në shoqërinë tonë kemi për të kaluar një mëngjes të vërtet të këndshëm me informacionet, që fillon bora me cubin dhe me rejin, ndërkohë filloj unë me rubrikat të ndryshme, dhe vërtet kemi për të ngjerur të kënaqur. Ndërkohë, ka ordisja e mishit të grirë, dhe e kërpudha dhe përfundoj kripi tërzi, odha ujë makaronëve dhe të kanë zhjerë. Ndërkohë, që të zhjerë akoma më shumë, marim dhe sërish pak ujë nga i makaronëve, petave. Marim dhe pak ujë.
E lëmë përzirë dhe tashme me kujdes shohim petët, shkopa, edhe pak petët. Petët do t'jenë gjysëm të bëra për gjithë njështë. Gjysëm të bëra. Kemi dy petët e para, shikonu pra. Petët e para. Shkopa, është gjysëm e bërë. Është në italisht e qëtë adent. Atër, më kujdes. Mami. Më dhe shkini të... Shkopa. Vendosim këtu, petën e dytë, tretë. Gjashtë petë. Edhe petën tjetër. Atëre, e lëmë, të ftopet e, fikim zjarën. Edhe me petët e tjera, dy petët e tjera. Atër e zimë dhe petën, më pas fillojmë me salcën bechamel dhe kështu ndërtojmë. Ja, pra një lazanjë e thjeshtë. Atër e duat ju të regoj ndërkohë që unë në ditët në vijim do bëj edhe brusketat të ndryshme me kremin e avokatos, do bëj salatë rëzhinja të ndryshme me kremin e avokatos dhe me kremat e djathme. Të konsumim edhe salata të ndryshme, për gjithë mishë. Pasi është vërtet një kënaqësi. Unë nesër do kem, do t'i shpegoj, do t'i tregoj recetën e nesërme, më ndishtë nesër, pasi do kem një brozovë gici, ose si të t'a bëjt, duhet më ndishtë nesër, në orë 9:00, ju pres nesër, sërështë. Ndërko, sa po zhjetë, do fillet t'a ndërtoj, të lazanjë. T'a ndërtojmë lazanjë, ndërko më duhet për të marrë pak galet dhe të fillet radha me punës. Atërë, pak vaj, gëmë qese të, ndërko kemi galetën, spërkasim pak me vaj në ullirit. Që mos tanë që të ngjisi dhe galetën, parfum, atërë, pak galetën. Eqim galetën dhe ndërko në kujdes shtërëjmë dy petët e para si që thashtë dhe pak më lartë i shtërëjmë to për të mosu në gjitur atër, në kujdes marim petët e treta që dhe kam filluar të në gjitur dhe ne si që kemi të moment e nëzorëm petën e pestë nëzirë dhe petën tjetër e fikim dhe fillim shtrojmë një nga një fillim e petët që janë ftofër shtrojmë, shiko pra thjesht si një si bireku jo. Atër. Vendosim e petën që sapo zihem, që ju e pat. Edhe komplet pjesën që në kanë ngellur. E hapim me kujdes. Atër lirëm dhe vëndet, i kalem të mbraba, të gjitha. Dhe tashmë, fillojmë me salcën bechamelit. Marim të ganët. Dhe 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 në vogër. Sabët, shqim dhe pak të ganët nga ujë. Marim të telë në rezën
është gjalp. Edhe mjeli, një pik vetëm vajlin. Një pik. Në vedes. Heqim pak gjalp. Ja pra, salsa bechamel, bëjnë suprat, tavat e ndryshme, musaka, lasagne, gjet, makaronat e furrës, si mund t'i bëjmë me salsa bechamel, duke shtuar pak djathin gorgonzola. Gjithçka që ne kemi dëshirë për gjithë miq. Kaq mirë. Bëjmë salsa. Shoba, në të minuta që ne kemi në dispozicion, gjithçka është perfekt. Shtojmë dhe kripën. Shtojmë qumshin. Dhe edhe një të verë veze. Sërish të marim pak qumësh, që ta kemi gati. Ta kemi gati. Shtem pak piper të zi, një maj kripe. Dhe kështu po bëjmë një salcë bechamel. Salca bechamel do dhe pak ardhë myshku, po mos ta ngarkuar dhe në rrasë mos të vëdhe ju në pozitë. Nëse do kemi në shpituaj ardhë me myshkët, unë s'poja hedhë, se kam ardhë myshkët, po s'poja hedhë. Kuse një të vezë, diskutohet që ju kemi në shpituaj. Trashet, e? Nëse e duna trashet shumë, ne kemi për siguri qumshin. Bëjmë gati, në antë një tasë, bëjmë dhe gati. Një të verdheze. Shtojmë pak qumsh, si që morëm për siguri, që e thash. Ja pra, si që bërë asajtë bëshamen, mund t'i edhim djatrat të ndryshme, mund t'jedim djatin për gorgonzola dhe t'a përdojmë për gjithë tava. Mund t'bëjmë krepat furës, mund t'bëjmë makaronat furës, musakat të ndryshme, gjithë shka me salcën bechamel. Atere, me kujdes, heqim të bardhën, pasi të bardhën ne e vendosim, dhe t'ja vendosim në fund fare, dhe me kujdes. Shikonu ka. Salcën bechamel ne e përfunduam. Kripën piperin dhe të verdhën e vezë. Ndjejmë këtu grapa. Dhe me anë të një garuze. Ne shtojmë salcën bechamel. Furën e kemi ndezur më përpara. Majmë të bardhën e vezës. E rathim pak.
rafin barën dhe jashtojmë për sipër dhe vendosim në furrë. Dhe konsumojmë për qepin tonë me gjithë dashamirësit tonë që kemi në bestësh një lazanjë në këtë pikë mëngjesi. Atërë, pak krip dhe jashtojmë. Bardhën e veze. Dhe e vendosim në furrë gjithë jo miqë. Për 10 minuta. Furrën e kemi në maksimum. Ulim pak furrën. E lëmë temperaturën 200 gradë, ndërko. Pastrojmë të gjitha vendin. Dhe unë du të shpjegoj se si bëjnë lazanjat e tjera, si që thash dhe pak në fillim. Fare për gjithë jo miqë. Atëherë, për gjithë ju që jeni duke na ndjekur në këto momente ose sa po keni në telekomandën tuaj, keni ardhur këtu në MCN, me Zio në MCN, ne jemi duke gatuar një lazanjë me kërpudha dhe me mish të grirë. Kurrata punës është zihen gjithë petat, lënë në tavolinë ose vendosur në një tenxherë me ujë të ftohtë, që ato mos ngjiten, ne nuk e bëmë atë punë, po e shtruam në tavolinën tonë. Ndërkohë për gjithë ju mish merret në tigan, shtojnë kërpudhat. Odha mishin e grirë, fillova duke i kaordisur me kripi për të zi, odha nga ujë i makaronën dhe i lash për të zi. Ndërkohë, sa ziva petët, bëra dhe gjithën gati, bëra salcën bechamel. Duke shtuar gjarpin, mjellin, duke i kaordisur të gjitha, krip, pa krip, dhe sa po ajo skuqi odha kripin, në odha qumësh dhe fillova duke i për zi. Ndërkohë, kur ajo u tra shumë, unë i odha sërish dhe pak qumësh, dhe më pas, i odha të verdhën e vezës, kura e fillet duke u zirë me krypi për të zi. Ndërkohë, pasi unë i bëra gjithë të ratë punë, e ndërtova, shtrova pak galetën e pak vaj ulliri, shtrova pak galetën, pasi shtrova galetën, hodha petën e parë, dy petët e para, mishin e grirë me kërpullat gjithën e përgatitur, dhe këshu me radhë petë, mishin e grirë petë, mishin e grirë, dhe ndërkohë, fund fara odha salcën bechamel dhe vendosa në furrë. Por pasi ta vendosja në furrë, unë i shtova të bardhën e vezë duke rrahur me pak krip dhe e hedha për sipër. Pasi çdo produkt në buzhinë nuk shkon dot. Atëherë, siç është kjo rradh pune që unë sapo i shpjegova për të lazanjë, shumë mund bëni lazanjë me bolonjes, shumë mund bëni lazanjë me spinaq dhe me rikot, domethënë me gjizë të ëmbël, pak krip duke përzier gjizën e ëmbël. Me spinaqin, spinaqi duhet kaluar në procesin sote. Procesi sote është për gjithë zonjën e zotëri, është kaloni spinaqin siç është i gjallë me pak gjelbë dhe skuqin aty derisa ai të nxjerrë lagështirën dhe më pas në një enë ku është gjiza shtoni spinaqin, shtoni bozilokun ose salcën e bozilokut që quhet nga italishtja pesto genovese dhe bëni përzierjen dhe bëni këtë mënyrë që ju thash pak më parë, petë, spinaq me gjizë, domethënë gjelbë, spinaq me gjizë, me spinaq me pesto. Në kështu mund të bëni lazanjë me fruta deti, mund të bëni lazanjë vetëm me perime mix. Njëtën rradhë, petë, perime mix, e gjithë ato, dhe salcën bechamel në fund fare. Ja, pra këto janë lazanjat, domethënë që ju mund të bëni pa fund lazanjë, mund të bëni vetëm lazanjë me prosciutto, shumë me prosciutto pule, që shkon është jashtëzakonisht shumë e mirë. Me prosciutto pule dhe me djatha të ndryshme, me djathin scamorza të, më që është me është afumikato thonë nga italisht që është i aromatizuar me erza të ndryshme dhe ju mund ta bëni dhe të shtroni këto siç unë i thash dhe në formë. Ja, pra pasi shpjegova të gjitha këto lazanjet që jeni që si e bëra lazanjën, si janë lazanjet të ndryshme, si janë pastat e furrës, çfarë mund të bëjmë. Për shembull, tash një ide mua po më vjen sërish për gjithë zonën e zotrim me petën e lazanjës. Ai quhet një petë mamaje, është e ozuar nga Italia, nga zona Piemontes. Petën e lazanjës e mbushim me prosciutto, i vëm prosciutton, i vëm djathin e mental, e rrotullojmë. Në tavë shtojmë galetën për gjithë miq, shtrojmë siç e rolonin që është me prosciutton dhe me djathin e mental dhe shtojmë salcën bechamel që sapo tregova. Ndërkohë sapo unë i tregova të gjitha ato që sapo dëgjuat lazanjën këto, ka ardhur momenti për ta nxjerrë lazanjën pasi lazanja është gati. Qëmë drasën, marim tapetin. Marim tapetin. Dërko, pas e sa po i shpjegova, marë pecetën dhe shikoni për lazanje për gjithë ju miqë. Është një lazanje e mrekullueshme, duke bërë këtu në syrin tua gjithë shka, drejtë për së dhe me kujdes mos diqemi. Dhe dërko që bëjmë fikim dhe furën. Dhe e vendosim këtu.
Shikon, gjithçka këtu në syrin tuaj. Edhe të bardhën e vezës i jashtova aty, mua nuk më ngrihej gjë tjetër thjesht për t'ju falendëruar për vëmendjen që më kushtoni nga ana të premte. Unë sot dola për t'ju propozuar juve këtë pet lazanje, këtë lazanje të mrekullueshme me mish të gri, me kërpudha, me salcë bechamel. Dhe është një lazanjë e mrekullueshme që ju shumë mirë mund ta bëni në shtëpinë tuaj. Më shkruani në Instagram, në Facebook të Krenar Beshir. Dhe për ju që nuk e ndoqë të recetë drejtë për së drejti, mund ta ndiqni në YouTube. Mos u ndani nga ekrani, më cërnos. Mirë takofshi mesin e tjetër recetë. Bye bye.